Përshëndetje, mirëserdhat një ajtë me lovin e rije. Pashtis me lovin kërësori fundit i kësajove, nuk kemi son të takim për me analizu, dy takime të javës të cilë kanë pas më majtë kanë dështu, a ki vlejtë e lëtën? Bala i kam të pagohenon, kërkojnë ndjes ty dhe produksionit, veçanti kameramanve, po isha shuji se një rast që nuk patë mundësi më ardhë, besoj që do të bëjmë. Takimin? Nuk kalzova laone kush ka dështu takimin, nuk thash a ki fletë se të poshtë në mision dëgohë. Jo, nga që një nga të takimet është imi. Miq, dy takime të cilat nuk jenë majtë, kanë qenë përshkak të mos respektimit të rarit. Është hera parës që Eltonia dhe Lamja, më thonë, ose kanë fletë ose s'kanë ardhëhiq në kohën kërë i kemi pritë. Si dhe Tina me Angelon, përshka këte Tines, nuk është tja parë, Tinen sonë të këmë pasë me përjashtu, po, kje qikë dimë, është shumë tip interesant. Edhe është qikë e mien të njëtë në kohë dhe të iritanë edhe të atësaranë. Nuk mujë me përjashtu, i herë se me s'kesh. Një më dhejtë këmë pasë në takun 4, thëtë që e më të njësi, thëmë mësë një seqë. Dhe le ta keni të qartë të gjithë që po i kushton produksionit kohë, mi u prit, derisa po vini e di që o pak problem se po bëni jetë natës, po i utojnë rjetët sociale dhe nuk keni kohë me uqu ma heret, po nëse dëni me i bo takimet në natyrë, unë ju presë, po nuk ju pre djeli, bëhet terë. Kur të bëhet tërë, bëhet natë, natë a thonjë s'ka i spatë. S'ka dëshmitar natë. Rruju qiko tërrit, se për të zëshirë, që është të samet, apë kuptan? Mimra ma adjem, si jeni sonte, përshëndetje, mirëserdhet. Si më sumet pa pa mjekrë, dhe qysh shumë baby face, në falë që pëtë thamë. Miku mjekra. A iku mjekra. Heke ka buqin? Heke ka. Heke se s'posh. Heke vërës ka gjo? Leta din publiku që Samedi e mbanë fjallin, kur t'lun, i hanë denimet edhe ka qenë denimi me hek flok. Hina, heke priken? A jo, ta është më s'ki hupë edhe t'ina i denim më rruqella në isa. Qika mirëmrama? Mirëmrama. Mirë se erdhët. Antigun, fumi javës. Unë di një javës shumë të ngarkume emocionalisht, ta shofim se qka pëthojnë, sonë ta është si rezume e ta një javës, një javës cila në ka pas oscilime emocionale shumë të mdhaja, edhe publiku shpresoj që i ka prit këta emisione me padurim, ishalla nuk janë dëshprun neve, sepse kemi qenë pak nervoz në këtë javë. Nervoz sepse situata rëthanat janë të tila, miqë, është pak e dhemshme, kër nuk gjojnë zhjidhe, sepse po kryohen tre kantësha, kem shumë probleme në mes lidheve, probleme, nuk janë probleme, po pëlqimi dikuj me pëlqimin e dikuj tjetër, pritja dikuj me mos pritja dikuj tjetër, po nabin dhe të këto thurje, të ndërlidhje, edhe po ka emocion më ndej shumë. Dash, mirëmrama, përshëndetje, përshëndetje, e mirë sot, shumë mirë, Moda City, po, gjithmonë për kujdeset për roba tona, dukemi bukur, dukemi mirë, vajzat, djemët gjithmonë me Moda City, një butik i cili gjindët në Fairzajnë në Mentor Center, shkoni kanë përdit aksionë aty, gjithmonë ofrojnë dhe shka malirë aksionët ditore, bojnë shqitje me shumis për gjithë ju që dëni me qelë butika, edhe hinin faqën e ty e këtu që përshinë në Instagram, muni me përsit online, ja u binë me post, dhe në shpe, jo vesh Kosovë, po edhe në Macedoni, Shqipëri. Në Zvicër dhe në Gjermania, i kanë dhe më thonë teshat me viza, që fëse për sitë një s'ka nevoj me, i kanë teshat me letra që thonë, i kanë letrat. Falimderit shumë Moda City. Për dukin e vajzave gjithmonë studio Valjoja, dy vajzat mrekullushme, të cilat me duart e tyre të arta, i ndreshin këto vajza me flokët, grimin, make-upin, po edhe make-upin e djemve, edhe të analistave, edhe
edhe kamermanat i lyjmë na. Qa që mjemi se një bukre, i lyjmë kamermanat se edhe na kem qef kur t'i shojmë kamerat me pa bukre. Bile njona për i kamermanet ka dhënë dhe i ylla të bukre më dokë që me dalu ku është kamera. Ajo është kamera jemen. A, kamera jote, për që ato kanë qitë yllin me ditë që e kamera i në që zë një yll. Apo? Pa. Bukuri. Stafi teknik, faktikisht, është me thanë shpirti jem, sepse unë kam qenë, kam punu në teknik shumë kohë, edhe unë jam zero pa ta, edhe më kajnë respektu, më kajnë vu yllin aty, ju dua shumë. Falim dirit, gjatë të gjithë, Stafi. E studio Valyria gjindet në kodrën e Trimave, apo në Vranjevës, këtu në komunën e Prishtinës, të trafo e Vranjevësit. Rezervoni terminat e ju i përdorshma për sezonën e cila veç po fillon, sepse e di që ku shkoni grumull, ju vynë termine, ju vynë kohë lirë, e jo në moment fundit më vanu ndarsem, ata gjëtë e shpisma së të me metë aty gjëtë natë ndarsma, për shkoni muzikantat përknojnë, shkoj gjyza ndarsme të të pëjtë kur përvinë mësafirët. Pse? Sepse po vanoj me grim, e për mësë po vanu me grim të Studio Valyria. Falim dhe shumë. Miliona Estetics është një kompani për trajtimin e bukurisë e për të cilën na fol Antigona. Miliona Estetic gjendet për ballë postës madhe këtu në Prishtinë miq, është qendra më e madhe estetike në Kosovë me standarde evropiane. Aty mund të merrni shërbime të lloj-llojshme për fytyrën edhe trupin e juaj. Do ja nis prej solariumit e tona meren, ka edhe tretmane për dopsim, ka edhe M-shape e cila zavendëson në fakt gjimnastikën. M-shape-i për shembull është si me bo një 200.000 skuoca për një gjysore, kështu që mundeni mi përdor këto shërbime, përmes Instagramit mundeni mi bo terminin e juaj, Miliona Estetic është e hapur çdo ditë javës përveç të dielën. Unë jam shumë e kënaqur, ata kujdesen gjithmonë për mua edhe për vajzat e Ismailovit, kështu që provojeni, pa tjetër. Ndërsa për të gjithë ju që jeni në mërgat, në Zvicër është saloni Beauty Lil. Beauty Lil, me përnore Lil Vlore, reperën tonë të një orë, bënd trajtimin e shumë gjanave të bukurisë, qërpik, thëj, gjaulajn, molza, buz, e shumë shërbimet e tjera, gjithë mund me i përvoj mbi 6 vjeqare të përnores dhe të ekipit të saj, garat kërin majtë në Evropë, në Austri kërin majtë, këta kanë përfatësu Zvicën edhe ka zonë bend në parë. Këtë VIP-t ku shkojnë majnë koncerte, shkojnë edhe aty trajtojnë edhe bonë bukër, sepse dojnë dëshka shërbim special të cilin ju ofronë Beauty Lil. Falim dhe shumë. Problemet, miqë, problemet janë këto. E kem pas një gati lidhe të deklarume në mes të Inës dhe të mërgimit. Ndërko, të gjithë e kemi ditë një dashurit sinqert që e pranoj apo se pranoj e ka kry për mërgimin. Mërgimi ka pëlqim për të dyja. Por, nuk dialo djali shka me vendosë. Ina e mon menën e madhe që fëse ka mund pëlqim për mërgimin, këtë duhet me majtë pëlqimin këtë kohën të unë, ose s'fali. Kri ka qef me luftu për në të njëtën kohë dhe ka është pak e pa fuqishme, di që mumet me hup lojnë edhe është gati me u dërzu. Mërgimi është i turbullt. Këto pra miq ishin disa nga sekuencat e lidhës dhe të rekonshut në mes të mërgimit Inës dhe të Krisë. Kështu që iftojnë takime 2 minutë që mërgimin me Inën dhe mërgimin me Krinë. Karikat ju lutëm. Po, urna. Për takimin 2 minutë me Inën Valan, se ashtu kështu e këna pos një takim së ne këna mujtë me realizu, në ashtu 2 minutë asë në dalim për bëllës. Shka po në Inën, e mirë, si ka lova? Mirë, falim dirit. Që e mirë. Pika po shka... Mirë, falim dirit. Shpo kalan? Ja, u këna o që. Po të vrej. Pika po shka deshta me të pyten, pëse kjeve djesh shumë dyqysh nervos, dyqysh shumë e dhest erdhe këto. Banë me ditë arsijën për shka dyqysh, se mu drejtove mu me njerë kështu me të keqë. Po s'ke tërkujna s'kam, vëllaj vishpi. Jo, po për qëfar arsijë? Pëse atu ka dok pak, që ki botja? Jo, pak, mu s'mu ka dokën. A ka më arsijën e me ko nervos?
Arsye ki më kohë nervoz, ama jo qashtu që që shja si. Po, qëto jam anë si tipe qa. Po, zban me më kohën si tipe. Se vetëm... Ty, asë po din me kërku falje që a ki bu, veç po din me më jo, vetë mu që shja më kohë nervoz dje. Alo, se shë vetën me të kërku falje, valaj, me të thonë drejtën. Se une, ta që pëlqime nuk e eki për ty. Se ishë pëse këmbo një hap të ashtë e masë, një mrau pa. E ki bu me një situatë që së dashtë. Jo, unë mendoj që bashkë qatë, bashkë situatë au konë qashto. Ti si së qaru kur gjo me mua, nuk më ki pritë më së qaru. Jo me ingu fjallët e tjerve që atojnë, për me arrit qëllimit e veta. Jo, as pak, fjallët... Kërës jam one këto me që vëtë gjëraste. Shumë nga bëmë e ki, se fjallët e tjerve... Së është gabim, se one shumë e meqme, jam i kuptu sanë. Ani, kofështë e meqme të unë nuk po thamë që i e lojtë e meqme, po... Shumë nga bëmë e ki, se nuk ingoj tjerë. Së është gab Edhe unë ty të kom pritë sa e kohë Gjermani. Po, ke pritë një avë. Dëtë një avë, kërë u bo. Jo, një avë, po dy. Edhe unë e këm posë, më falë, që ti se këm po që ashtë arsjetume, asinjen që ke mungua. Pak të nënë e se di. Se unë kalzova që edhe të këm shkryt mesajë. Po, unë po du me ditë arsyen, pëse ta këm këthy edhe anë, veç kur se këm posë, ka posë rrasë edhe ti me orë s'ma ki këthy një mesajë, nuk të këm tonë kërë. Nuk është problem që fëse ma banon njëherë mesajën, nuk është problem që fëse ma banon mesajën njëherë pesorë, se i ndodhë njëherë. Po, dhe ty me ty ka ndodhë. Ka ndodhë, ama jo njëherë, të ty këm gjithë qashto. Ja, se këm gjithë, Qëra, mos të këshy pesor, po i ke banu mesajët. Ta shumë nëjtë vesh me telefon dorë, se jo, dhe, okay, në situata tira. Ama është e vërtet që me ke banu mesajët kërë të më shumë? Po, është e vërtet, po, unë edhe, këm konë situata që këm dejtë gjithë mund me telefon dorë. Nuk më kellon hapsirë ti që thoi që lajmë ramo me të pytën se As, për shvarë arsye. Nuk më kellon hapsirë ti mas pare. A je mira, na i sana. Për që ato unë e këm po e që, më falë, unë e të tashë Jo, mare, veç vazhdojnë jo, ishala, del një qeft, janë i të ljumë tërë. Për në me? Po, valë. A e të thonë me gjithë zemë, që këta? Po, po, bashkë me gjithë zemë. Dhe me thonë të... Veç do është ta me ditë arsyja, pëse o konë që i largu. Po, se sështë që keqë që ti konë vanu fjallë, se kena, i kena vanu fjallë një tjetrit 100 herë, sështë arsyje. Jo, po, nuk është arsyje, jo, po, tja. Tha me ditë arsyje është që se konë djavë në mision, nuk e konë djavë në mision. Po, që se më konën, mës, më, ta po, shure me konë e martu me ty, mës me konë një mujtë, ti po martëshe, fella, jo, për një mujtë. Jo, përdel, gabim e kinë, se në konë asë në lidhe, asë në konë të martu. Ma marë parasysh, ti ku spret, qëtash ti spret, asë ma punë. Jo, po, bashkë për qatë se në konë të njoftun, qatë moment që në... Jo, qatë moment që në akun të njoftu unë e ti, do me thonë, pak para një lidhe, ti ke që durë, djavë nuk e ardhë. Ti të mundsh me thonë që a dush, story ti ke postu... Si kom që durë të ne. Po, kete i largu s'ka unë emision. Po, situata që s'ku mujtë me ardhë, shqep. A i ke po situata që s'ku mujtë me ardhë? Po. Pse s'u m'ke tregu mu ose me mullë e mruhe? E ki ditë shumë mirë. Pi kujnë e kom ditë? Pi krejtve. Pi ti e kom ditë? Po, dhe pi meje. Shka kom ditë pi teje? Unë Je smutë dhe smunësh? Po. Po, kur i po e storje të në të i postu... Cilat storje? Storje të i postu në përkafiqe. Jo, që ato ditë, po, diopë që se konë në mision. I ke postu storje në përkaf... Në për muzika, kështë shka me menu në? Vesh njëherë këm shku në punë që punaja, aty jëm shku masë këmë mani. Koha ju i mbaraj, muni me përfundu me i përqafin që afse kini nevoj? Ski arsye, mësu mëna. Po, adin bë në burë kërko falje, vazhdo me ato se njëjtje një dëtë. Ska përqafin? Qysh? Nuk ka përqafin? Asë njëherë. Asë njëherë. Ullu njëherë në vend? Andikon, arsyja e mërgimit është që s'u ka lemru kjo dy javë dhe kjo s'ka mujtë me pëjtë. Qështë shë? Ju kësha lutë në analizën e parë të mos të përzim arsyjët e të dytës? Nuk do të kisha gjyku ka që është përsa po gjykon ina, sepse këta nuk kanë qenë lidhje. Ta shumë nuk e di, ndoshta Ina ka komunikum me mërgimin, unë e me sa kuptova len për të dëshiruar kjo arsyeja pse nuk është lemru, ose pse i ka vënë mesazhet, ose pse len për të dëshiruar në përgjithësi ata dy javë, se unë e para nuk e kam ditë që ka është të ndodhë në fakt, edhe se kom ditë, a do të kthehet Ina prapë në emision apo jo. Sepse më ka inarë do zona që s'vjen mu, e vjen mu, e nuk e di a i ka inarë dhe mërgimit. Njëtat njëtat informata dhe zona që në kajnë ardhë neve. Tash,
Unë e mendoj që mërgimi, edhe dje këmë thanë, po thamë edhe sot, është emocionalisht i paqasëshëm, momentalisht nuk besoj që ka emocione për asnjënën për qikave. Mendoj që ka nisë me zhvillu diçka me inën, por nuk është, në fakt, është i dëshpru më për të dyjave ka pak. Nuk po thamë që është i dëshpru më fare në të dyja, por është i dëshpru më për të dyjave ka pak. Nuk është ajo që ka këtë ka prit me gjithë në këtë emision. Ashtu e shofun. Sa i përket inës, na për inën e dim që është karakteri t'il, tash, sa kam ja qitë kësaj mira po keq, atë kur thot unë jam kështu si jam, duhet me logarit kur ta thush këtë fjali, unë jam kja që jam, duhet me logarit aj që për balë është qaj që ashtë. Dhe me thonë, nuk nërojnë njerëzit asë për mua, asë për ty, asë për kërkan, e asë na nuk nërojnë për ta. Okej. Okay. Kjo është. Faleminderit. O, dhe pse po, zëmë një takim të mërana studio, gati se këtu janë folë edhe në misenin tjetër, nuk po që patë në e farë ndryshimi të qka asë të mërgini, asë të ina. Po i majnë pozicionet të veta? Po, thjesht nuk ka siguri, nuk është edhe të mërgimi, nuk është një siguri që nëse ka bo një gabim, dhe më thonë, nëse ka përqim da inës, sa të pak dhe të me thonë një më falë, ose u ka më pozita ashtu. Falë? Mërgimi? Po normal, se kanë posë, dhe më thonë, takime me inën, janë konë, dhe më në gati se një lidhë të zhvillu, shumë e vërtet që këtu është mërgimi fajtor. Angelos, po pajtë urna? Më do, kur po nali që shtu edhe po prit një, po mendoj që e kini kry. Po, për me desh dhe me thonë me këthy, nëse është shumë i sigurt për inën, du të më mundu së të pak me në takim këtu me dhonë vetë, vetër me të regu se qka e i vendas, dhe për ka një e vendas, po dhe thjesht për e në havo, nuk ka siguri për asë një. Unë nuk e shëtë arsyshme me kërku falje, me thonë drejtë. Jo, arsyshme është me kërku falje. Kur gabimi? Jo, është një gabim nëse ka post, me post takimi të regula, ka desh më zhvillu një lidhje. Normal që është një gabim që ka bo takim me ato, që ka bo një takim ko gjash shumë do më në tofërt, se ka unë me bo një takim me krin pak ma të largë, pak ma të ftoft, me lujteze va, po tash me lujteze jo, po u konë thjesht gati me inën lidhje. Nuk është kur gjënë se... Shka ka të keqe që ku në gati me inën e tash është gati me krin, shka ka të keqe? Po sështë nuk është gati se s'ko siguri as të krija s'ko siguri. Këtu përshidhë që këtu për mundot me një farë formë me ruvet vetën prej inës, me një farë formë me shkonë këshyre dhe krijen, nuk ka sigurin për asnjënën. Këtu simi do... Ta është të vendos kë për kanë krijen, apo inën me thonë ty du edhe o kry. Këtu nuk jemi ndarësim ku atë tavolina e o të danë dhe kimi ullë atë. Kush ta zë është të tavolina? Dhe nuk mundet me thonë valla ina, akum rezervu në mërgimin, ose mërgimi e akum rezervu në këta dhe të tjerës kanë qka. Po, amë mërgimi nuk patë shkëputje as prej kris, as prej inës, nuk poshën shkëputje. Formen që po thu që së kondut kë me krin, me bo takim tafër të se u kondut me majt inën. Tja po bo për zgjede tja. Po, atëherë problemi, pëse se këput këtu me inën direkt me thonë, s'po du me dole, as takim 2 minutë, as 4 minutë, s'kam kur gjë me to, jam koncentru drejt të krija. Se, për çka? Qysh me këput ku se kam pëlqime për të dhja ta? A, puti, s'pëm 2 pëlqime. Qysh mund 2 pëlqime? S'pëm 2 pëlqime, më zbam. Dash, ka i të full, dash, mund është me pos pëlqime dhe për të ketë gozat me pos pëlqime. Ja, mund është me pos 2 pëlqime, po... Po? Nëse ty t'ka pengu që inas t'ka këthy një 60 ose 5 orë një mesaj, përjeku, vazhdo me krijen. Ka pengu kjo, po unë sune heki pëlqimin për inën tash, unë ka pengu e. Por që atë e këmë bëdhe një aftë të prabë, o sënë ta mundi shimë sune pëlqe inën. Dë pëlqime, së di, ku më në më thonë ki pëlqim për të dyat. Normal që kam pëlqim për dyat, se në qatë moment, që ose s'kisha pos pëlqim për naj një unën, i kisha thonë inës, ka lo mirë. Dë pëlqime publik, janë. Oke, djemë, është në regull me pas dy pëlqime, qësh e patë që ta kem? Në regull është valjan, por? Po, më konë pëlqimet sinqerta. Po? Unë po menoj që si ka pëlqimin e njëjtë që ka për inën, që ashtu edhe për krinë. Nuk e ka të njëjtë? Nuk e ka të njëjtë. Qëfar e kokën ata të ndryshme? Dijet në pëlqimi... Po? Djesht? Qijet një sen që e ka pëlqimin matë fort për inën. Edhe që që thash edhe në epizodin e kalum, menoj që
mi ka mungu pak protagonizmi dy javët e fundit edhe ka zgjedh Krin. E ke cik edhe epizodën e kalum. Çka më ka mungu mua? Për çfarë arsye më ka mungu që po thu ka dish me ron sy? Jo me ron sy, protagonizmi me ron sy. Po çish po mendon atë? Po ashtu dhe po mendon se dy javë. Jo, me Greg Mustanin, se për atë pjesë e kam jo, për atë pjesë, çore për atë pjesë kam problem hiç, po shonet, ka zë drejtën. Se që jam një që kam qef edhe me ronë sy, ose veç për një arsye me bo këtu show që po thute, e në qëpë se e krason në atë pjesë, so që s'kun post takime, unë e që pa qare me ronë sy, për që ata që e ki post takime shumë, ku në fundit të kanë asi edhe ki thonë mërëmës për mes mbra o papak. Ja, atë gajle se kam e qëpë. Nuk ka i nalë takimet se ka qenë i rezervu në përinën e nuk ka pranu takime tjera. Po, dy avë ditë. E që duhet, apo të më e tri avë. Edhe kjo e ka... Edhe s'ka pranu takime tjera, nuk o bërë. Jo, amon në qëpë se po thotë në kunë. Pas jetu arsye tu non stop mërgimin edhe non stop jetu më numëm qitë mu fajtore. Ti e ki ditë që mërgimi këthet, a i ka kalzu, para se ka shku ka kalzu që ka me qenë këto. Po drejde? Po dhe po ti s'ki kalzua këthejesh. Qysh, unë s'kom kalzua, asë nuk kom thonë nuk vi, asë vi. Unë kom thonë kom probleme, i kam edhe jam... Edhe na me pritë në të vjetë. Malë, du të me pritë se unë tash më ka nusë, smoj me artë. Se s'na thyrshë në telefon me na thonë... Smoj me artë, tonë e keni ditë. Se s'na thyrshë në telefon me na thonë me smoni emision se që mund? Për që ka më smoni që emisionin për mu? Jo, po jasë më keni që se mani, normal, apë den. Ina. Ti po thu, na kena di që mërgimi ka shku për punë dhe ka mu këthi mas me date, me dite, kena di të sa kur këthet. Ti kur ke shku, mas pari... Une nuk e kom ditë sa më zgat, apë din se s'din njeri sa zgat. Jeni të munu me mqit mu keq për i djetit, pës muni me mqit mu se do vjetë me dal keq, apë din. S'po kuptoj. Për shka me qit të keq? Për shka me qit keq? Jo e s'jom të thonë me ty, po jeni të munu me mqit mu keq e mërgimin mire, apë din. Une nuk e kom ditë sa zgat aja farë pune që e kom pasu në problemet e senet, se me pas ditë që më zgat me date, me ditë edhe me orja u kisha kalzua, për din. A ke kalzu që ke mu këthi pa marë për asyush si kryet? O, këshëre, nuk është... Urna? Po, se nuk niva atë që shumë the. Dveta, a ke qenë e sigur që ke marë të prapë në emision? Po, mës me paskoni sigur të Antigone nuk të me zonë nuk vi. Qatë moment që du mës më ardhë, jo thomë zdu me ardhë edhe në regull. Mirina, une, gjithë dërsa ke qenë ti nga qetesh ma si përkin qef me fol. Nuk e di ka ju ka nardhë ju ato informata, se une sa si më kongë këtu kishim fol, gjithë shka kishim fol. Shka kishim fol gjithë shka? Po tash ju ka të zëmni, se ju jini të ini, kjo është të më thonë, apo dëmë me fol, apo dëmë me fol, apo dëmë me fol. A kone... Dërisa ke qenë ti e smut, mu më ka i nardhë SMS-a që ti ke kërku pun tjetër ka. Ato ta ku s'pjegu në SMS, nuk ë se me mu ke folë edhe unë i kam të kështruet, e kom vetë, veç e kom vetë. Po, a je interesu, po? Nuk e kom pasë, sa jëmë këtu në emision, nuk e kom pasë interesin për tash, po e kom pasë interesin kur dalë, kur e kryjë e emisionin. Dhe me thanë, që të dy javë, që ti ke qenë smut, ke pas kohë, ke pas kohë me lip pun tjetër kohë, në tjetër emision. Ke pas kohë. Vesh një SMS e kom shkru. Dhe me thanë, ke shkru, mërëna që të në dy javë, se more, ti nuk e ke kalzu, po mu më ka kalzu krejt tjetër kush, e masa në i ti e ke pranu. Po, nësë sësht që se pranu, e masë stu të që kërkuj rranë në mërgimin, nuk kom drejt në një publikon. Ti ke drejt. Nuk do me thonë që unë e pëllot, se si jam asë njejt unë që përderi sa im të punu me juve me dalë dikon tjetër, po e kom pasë interesin për ke kry. Ti, na me njeve si jetu punu. Ti e orë këtu me gjithë dikon edhe më konë pjesë emisionit. Kandidat. Unë s'kam drejt ash me këshyrë. Jo, kite drejt, po që si ki pas planet e tjera. Jo, unë s'kam thonë që zvi mo. Absolut, këm kalzu atë ditë, këm thonë vi, po veç që këm bo një pytje për qështu, qështu të këm kalzu shqip. Saj, për këta saj, kjo ka qenë pasiguria që ti nuk do të kthesh mo në emision. Nuk prej momenti që ke lyp vend tjetër kohë. Në tha, s'na tha, është, për produksionin është, ej, ko ka të lyp diçka tjetër, s'ko ka interesune, kjo është ideja. Së është e vërtit, unë s'kom thonë që zvi. Qatë moment që vendosi më smartën, një të kalzoj ty mas parti, edhe ksejna, se juve mas parti. Jo, po masi që e të dash, me të dash me qitë keq, atër neve në mund detyrove me kalzu, pse produkcioni ka dyshru që ti nuk e më këtimo. Gjithë që mirë mu po mënua shkeq me mqit, kështë unë e kom faj, a i gjithë mund bënë nga bime, nuk i pranon kërë, po okej, në regull, në ta respektoj me ndimin gjithë mund. A i gjithë mund bënë nga bime i përsërit e sene edhe nën stop kur nuk i pranon. Unë e femë, jam i pranon nga bime të mija. A një në vetën që bënë nga bime këtë kohën? A një në vetën që bënë nga bime këtë kohën, po? Jupë.
Se një vetën që bëj gabime, as pak. A duket në regull që këtu i ki dy pëlqime dhe s'po mundesh më vendos? Ndoket shumë në regull kjo. Ndoket në regull, djema e duket në regull që ato po më gimi? Ma shpet. Jo. Jo, pse? Në arsye, pse sa do, ky, kur e nëzori që të bënë në video që e bënë në nëzori me inën, po? Vërtet janë bashkë, këtë janë dhe po? Diskutu. Po një sekund, po ju e bëtë se bëra unë. Bëtë ma leta e thë mendimin tim për respekt. Po nuk e ke shpjegum se pse... Po nuk e keni shpjegur se dhe ajo ta pytin, ta thanë takim. A ke pëlqim për inën, prape le pauzë. A ke, i kjo tani po thot... A ke pëlqim për mu, prape ke le pauzë. E, unë e ja thash takim kërës që kam pëlqim për inën. Po i le pauzë për mendimin tim. Për mendimin tim po i le pauzë. Pse se ishe këtu. Dhe më mirë i thoshe më. Po mirë, edhe ti e njef inën, se nuk e njef, sot dhe ke pas e takime për parë, ja njef tim, biles tim ke këshëllur mu që mos bës se inë ashtë detajiste. Atër ti kur e dije, unë po mendoj që a shumë afrimitet sa pate në takim, apë, mos, s'kam, mos, nuk, se mos po e merë për keq. Ja, mos të një, komplet afrimitet me të, ti e di që ajo e ka shumë keq, apë, a e ka shumë i natë kur ti ke afri. Për mendimin tim duhet mande pak distancë. Jo, më ka bu mundi mirë, më ka bu mundi mirë takim kria. Pse mos me pas afrimitet, ajo në të zonë. Me mbaj seriozitet mos vllai. Para afrimiteti u kona jo be vllaç, që shumë në të zonën nuk kanë çe. S'ka çe. Për kjo ka qenë arsye se mos. Okej, dikush tjetër do më fol? Aty. Ta kem krejt. Dikush ajo është fona afrimitet, po. Unë mendoj që s'ka ndonjë problem të kesh dy pëlqime, se ku do ndihesh më mirë aty do shkosh. Me inën ka bërë tre takime, kurse me Krin ka bërë një takim. Me dy takime keni bërë bashkë. Okej, dy takime dhe janë afruar disi. Po unë po mendoj që edhe Ina po xhelozon pak tashi që po i thon ajde ajde shko me Krin, sepse po mos kishte xhelozon nuk do ishte mërzit kaq shumë për këtë takim që ka bën me Krin. Po ana ime e djallit është që 50% nuk e shifsha me Inën, unë 70% nuk e shoh mërgimin me Krin. Fare, mërgimin njerë me Krin. Me Inën ajde dhe e shoh 50%. Sa përqind? Mirë. 70% nuk e shoh. Do të thon ty del 20%. Jo. Në rast me Krin nuk e shoh 70%, në rast me Inën nuk e shoh 50%. Ma dëgoj me emailin e profesorit matematikës ti, se ti shpjegoj që ti ka shumë si më të. Që e shoh me Inën, domethënë. Nuk më ledhen përqindjet. Me thon drejtën. Me thon drejtën, sipas meje e shoh më shumë me Inën në këtë rast. Urno. Shiko, unë do shoh, kam qef, a është edhe me Krin tashin takim duket? Mërgimi? A pra një sekond. Urno. Ju thash për këta dy me fol, nuk për... Po për këto dy, thash dosha të shifsha dhe bisedën me styrë dy që t'jepsha një mendim, se posh... Mandej du të japi mendimin e përgjithshëm. Tash, okay, s'ke me fol. S'ke me fol, apo? Skip. Jo, realisht nuk kam diçka me thonë. Okej, furna. Rast që nejse nuk e pëngën kukush, tash, edhe qika për djem, edhe djoli për qika, mënesh me pos 3, 4, ma shumë, po du t'mu koni vendas. Dikush e ko, një e tjetërën një gumë rezervë, po këtë rast kë, dyja të si gumë rezervë. O të imojtë. Dy gumë rezervë? Po. Se diqyshe, ja, mos po të rejtë në piksoj gjunat e kja, mos po të rejtë në piksoj gjunat e kja. A i dhja ta lopsat që në kona dhe ato gumat me dy në gjyra, ndihon një ma fort, një ma but. Po e që ta, e ta shti pak edhe nuk jam i pajtimit me antigunën. Nëse se? Dhjot, se për me po këshyrë me qitë pak mirë mërgimin. Se Ina nuk u ditë për me, a vjena ju nuk e ka ditë kërkosh, po ka pos probleme shëndetësore, nëse kë kish pos vërtejt përqim për ton, kish pëjt edhe që e tjetra që shto, dhe ma. One nuk e shë edhe që fajtore inën këtë citatë. Se kje ka prit, kjo kom për dokumenta që shto Antigona, kjo se ka prit ka pos probleme shëndetësore. U mytë atë në thonë shëndetësore, qa që sigur të e shëndetësore? Cëla është dokumenta, a shëndetin pytje ma shumë. A u konë smuta, ka pos analiza, shka. Na prafërsisht të dim se çka mund të diçka që e cila nuk e ka qenë për vizitë shtëpia. Jo, po çe ftojmë në skenë mjeku në rastit të Inës. Nuk ka mjek. Nuk ka rast të shëndetësore më. Do më fol? Po dhe ti ke kush? Samet. Këto kush më neon kënd nuk ka faj se sut deklaru. Por mirë. Tash Samet a dula ka qenë na mirë se kuptova. Jo, nuk po pajtohet me ty. Këshire pak me mbrojt. Jo pak po. Pse, e pse s'kam drejt mi mbrojt atë çka? Jo, po so mirë më mojt krahun. Pse? Tash. Nëse mendoj që është ai në drejt, pse s'duhet më mojt krahun? Po ti thave ka shku për dokumenta, se thave. Po edhe? Ti. Po di. Po po tash po i drejton njësoj. Po ma nën nga mërgimi më shumë. Au çarut? Rem. Po s'çarum se s'po di pse kë duhet me menu që unë moj anën e dikujt, nuk e kuptoj pse.
Okej, edhe unë kam drejt me minu. Po, po pëse kapësh për mua, Samet? Jo, jo, s'po kapëna për ty, po të qysh pesha, të ashti. Po, të kush të tha ty mës me fol, ti fol qysh të shefshtim, me mu pëse po kapësh? Edhe unë qysh e posh qështo. Pse po kapësh me mu, Samet? Su kapën edhe është mendimin tem. Jo, Samet, se më përmene. Po. Po, pëse më përmene? Aj, cash... Qështë të peshehun? Samet. Mire ka, se po pëndëri, mire ka. Ti po të thot jepi analizën bos takimit që e pati. Më su kap, se për më është e vërtet që shumë po kapni të na dy. Se, po dhe të më këshirë pak e... Shumë është më shprej palidhje. Po për kjo po të pyt, takimin këqëre. Më së falë që ka folë dashnurja pa Antigona. Se s'ka të baj, kur gjo me ju. Okej, të ka zova për takim dhe e... Po bani analizë, për një analizë po bani. Jo, rregull. Analista, asë nuk mund me bërë për një analizë. A dëmnimi ju bëtë pa mundur me a këthy përgjigjen analistave? Sepse po keqë përdorni. A me mëni që ju duj me bëtë debat vish me zveti edhe nuk kini nevoj më argumentu me analistat. Ose me thonë, po jamon krajnës, po jamon, e vendosë publiku. Njo, edhe këto mendimet analistave nuk janë gjykatës, dhe me thonë nuk i japin juve një dënime, japin një mendim për të cilin ju mundi me vepru këtë ndryshë. Ja, ma tashti... Nuk ka obligim ligjor që ju shtin juve me bodi shka shka thojnë analistat, kështu që... Okej, dhe, kjo e ka me drejtë, shumë rost, a mos dhe me thonë që se ko gabim, as njëherë. Tash, zhdo her i mirë, së mërët më konë, as kjo, as kjo kështë titër. Sa me dhe di që e ke i natë mërgimin, pori? Kanë. Jo, absolut të nuk e ka. O për veti si moj krakë. Në këtë tre kanësh, këllë po bo katë tre kanësh. Ja, asnjë. Aty është problemi. Po kur e di që pe jashtë njonës... Samedi është qaq i menqëm, qaq i menqëm është Samedi, që gjithë se si në këtë tre kanësh, i vyn, me shti vetë në lojë për krinë. Jo, jo, se u kryja... Sepse e ka logarit, që me vojzat që janë këto... Zdo të qytën të kemë edhe veç kryja mundë të mjë fru të kemë. Ja, jo, unë e këmë thonë, nështë apresim. A beson që mundë është me marë të kemë tjetër? Për çka? Po. Po mërë, pëse jo, kush është e garantu në dikush këto, që s'ko më mjë të kemë kur mua, se s'ka më më të me tonë? Ti. Jo, po praspekejtve. Okej, Pisabioni? E Samet, pëse më si s'ko ka kërkush i garantum? Pse po thumë si s'ko ka kërkush i garantum qëtu? Po. Përveç Elhemja me Eltonin. Po. Pse pi gjykon atër mërgimin po thu ka gabu e s'ka gabu e ka drejte, s'ka drejte. Jo, me drejte, konë shumë roste. Jo, konë kjo smuta, ajo konë për dokumentën, në Shqipin atë të kalzu. Unë e thashe konë me drejtë se su të deklaru për inë në asë njëherë. E po atër, pse po më gjuash mu? Që jam maj krajnë ati? Gjësysh me qitë mirë, apo kuptën dikan, një përsan. Edhe aja që është nuk fitën takime kështu. Rem, do me fol? Valen në lovë Sameti, po folën pak. Po, se qdo herë, po thëtë, s'po më leni me folën, në të folën, së të dënke. Rem, në momentin që jep gjithë dhe fjallën, më lenë për ty dhe për të tjertë. Mos pa komentoni, s'pë le kuj, për le ajë. Unë të jem të taja fjallën. Valen, unë e morat mikrofoni, që zisto ma dhe fjallën, Sameti, veç për zgotë. Pra, për Sameti me folën. A mund është me apëndim? Po, po, normal. Muj me thonë, diri so këta zvet nuk e din qa kam problemi mes njën i tjetërës, po muj me dhonë diçka një farë mendimi absolut, dhe ma onë së po di, nështë ta veshë... A më është mi pas dy pëlqime ti për një eri? Po, me thonë drejten, syni është ti vetë me organ që s'më në komandën, edhe e këqyri dhe ma onë... Po, syni rënë? Po, po, nështë atë, po, faktikisht nështë atë rënë, po, nështë atë kuptën me kohën ma vënë, se qka qysh? Unë du të sh Po jo në të kuptim, po këmë vete dhe mona a shkojnë dy pëlqime, që të kuptim? A ma i milin edhe cusit biologjisë. Po, edhe së pëmëj me onë kërgjë, se nështë ta bje ndesh me këta diçka nëse thamë, së pëmëj për momentin të qyrim të jelëm kohë se qka që shopuna, nështë ta bashkohë, nështë ta jo, ta dhe vetë spedin e hera lo që ka jenë që shopuna të ta. Nuk e din, okej. Vajza, këj nuk do të përgjigjesh, sepse jenë këtë rëkansh. Freda, qësh përshë këtë punë mes Ines dhe të mërgimit? Mërgimi ka këtu për të pëlqyer vajza, për t'i pëlqyer, edhe mërgimi ka drejt të dalë me një gjithë se cilën vajzë, edhe të shikoj ku ndihet më mirë dhe ku nuk ndihet më mirë. Apo ja qilë vetit rrugën? Ja. Që ka të drejt me dalë me të në vajzat? O, në atrathtoj shikimi. Syri pra, miqë. Kërë është syri që të ratën, goja folë tjetër sanë, syri një kalëzën tjetër sanë. Reda e bo shumë e bukur, thëtë. Anim dhe e të Antigon. A, pishë, o tu ta? Kështë qërë.
Shumë problem valoj, ta shini edhe Frejta këtu. Rona, që shushe? Balon, kita ki, më than, stia shka më than, se ky thot se ka dy pëlqime, por inën e di se shkryet ky masinës. Ky shkryet masinës? Ekstrem. Po veshë së ka pranon qaqa, por kri... A mas kriz ngrijet? Jo, për krin krejt show e kanë të dytë. Show të dytë? Veshë për publik, e kanë sa për famë. Okej, do të folim për takimin e krisë dhe të mërgimit masit takohon këta dhe. Tin, shkretën e isam? Jo, Samedi do shta mi thonë diçka. Lije, tash Samedi. Vesh diçka, për shëndet që po folë Samed. Po? Për mu vra një gësht ose një kom ose ftyrën e diçka me vra pa iri ose e bën varë. Ajo është smut që i diçka dhe shërohet. A shëndet, këtë përrejk të amon shëndet që po thu ti ka probleme shëndetësore. Ka pos, nuk pëtan pos. Po për regull, vesh në më fordi. A është dhe në atë pik që si për shumë lune kravën që e kam smut. Apo këptajnë. Që ajo shëndetësore që pi thu, apo den. Vash dhe mirë që për e cek. Ajo penges e dalojnë pak, apo den. E për ta kemë, s'kam që me thonë kërgjë, për asë njënë. On e thashe, ka pos, nuk po thamë që ka. Oke, ka pos, ama të shëndetësori, ka për dhe. Nuk kuptova shkaj lidhe të ashti. Shëndetësori, bjen pak ma shumë që i shka. Po më nuat me shkretu di shka për zden kjo. Jo, e lidhe, shkretu shka du shumë. Për zden te që shqim kone. E lidhe, mire lidhe, e s'figoj, unë e kuptova. Ka pos, nash nuk ka, i shkola kur nuk ka s'kjas. Së është veqe jotja? Si e misionën e kalun, folon njajt, uzun njajt, si kur heran e parë, nuk thanë kur gjotë dishka tjetër. Nuk kuptove kur gjotë tjetër? Jo. Oke. Mërgjim. Kri. Nisa falë, Kri. Të flasun? Falë të po të lovë për parësi. Oke, s'dua të të bëj presion psikologik, as nuk dua të të kërkoj as një loj shpjegimi për as një loj gjëja. Gjithë njerëzit kemi 2-3 pëlqime njët, edhe mua më ka ndodhur, kështu që nuk dua arsye. Unë faktikisht ndje vetën shumë keq, për shumë gjëra do me thënë, por që të të them që do heqë dorë nga ty nuk të them, ndonë se... Më ullin shumë, nuk duan që të më shofin me ty e tjere e tjere, por që unë e di diqka dhe me thënë që krejt zeza të më thënë krejt gjithë këtu si janë, krejt publiku. I vetëmi person dhe me thënë që dhe më bëjt që të eshtë dorë i e vetëm ti, vetëm po më thej që o krej nuk më pëlqenë ose nuk të kam qef ose e tjere e tjere, atër dhe eshtë dorë nga ty. Mua më pëlqenë këshu si e, në dhjem shumë rahat me ty. Pika por, kri, se që a thojnë tjertë, më singo heq, se... Edhe mu tash me anë një shka më thojnë tjertë, e të kuptu, po unë e këshyre, shka më kumë rezemra mu, e. Edhe unë tash sënë e mohoj tash, me di që keqë unë komë, edhe më thojnë, zbanë mi posë dy pëlqime, unë dy pëlqime i kam. Edhe pëlqime edhe për ty kam, sënë e mohoj këtë pjesë. Mirë po të edhim mas takimit, po thamë, puna që kam pëlqime për ty është, se me të vërtet i ki sjellet shumë të mira, ndaj me. Me me thonë që këto as një qikës nuk sjellet ma mirë se me mua e se te, këto që kjo më lep ma shumë të përshtypja. Se për mua e njërë ju mu e mirë që kam njofur, edhe pavarësisht, ndoshta unë mund të ahumë këtë bete jo se nuk e di, unë kur, do me thënë jetën ti me zotullë si person, kur nuk do të më hojë dhe gjithë ndjem shumë rahat me ty dhe shumë, nuk e di, mbush si person. Që kjo është arsia edhe pse jumë të rejkë une, mazë jumë të rejkë edhe pse kam zorë une, mi më shu dhe me thonë, fjallës te me shkelim, po me të vërtet, gjela për ti ta kemë, edhe pse jumë të rejkë për ty, po arsia është që e kam pëlqime për ty edhe s'moj, shka të thamë une. Asun s'moj. Qa, pakon s'munësh. Vërë se e me tre shumë mirë, dhe shumë e tonën. E kam maketurë varësën për ditë lindje, normalisht. Nuk e e qëkur edhe se uzun bashkë, asë kam për ta e qëkur. S'keni mo? A, të përqëmë. Okej. Qëka kuptu, më ndikon? Kuptu më që njerëzit
ndryshe reagojnë, për shembull, çka i fal kria mërgimit, ina nuk ja fal. Kria është u kallëzu që e don mërgimin, edhe pse pa marrë parasysh çka si tek, është u kallëzu që e don si njeri spaku, nuk e mohon as pak dashninë e vetë. Prej mërgimit me të kallëzu drejten, duke që e ka ma letë me krinë se sa me inën, edhe njeriu zgjedh rrugën më të lehtë gjithmonë, është ma sidomos para kamerave, sepse në rrugtime, kur janë rrugët e vështira, mundet mu lëndu ose me përjetu nej që pëthojnë këta po më qëtë keqë, që aja të është pëdion që shmi thirë atë dukuri, në nëshmim në është ta. Ishala ka kryja seriosisht, se nëse ka seriosisht, atërë besoj që do t'ja rri që limit vetë. Ok. Dash? Djem, shumë jeni të pa disiplinum, edhe gjatë takimit ashtu bisedat me zveti, të janë ishë prej Angelos, po, edhe plus që po i pri në emnit para se me të thonë unë, muj automatikisht prej fjallës pa disiplinum me thonë që i e i pa edukum. Nuk ka nevoj me të thonë ato, kështu që respekt pak për mua dhe për misionin. Dallim prej dy takimeve që e po më tashtë, me të vërtetë të po që një përqim mërgimi ka ma shumë për inën, po është shumë interesantë se në dashori, në përgjësi po foli, së foli veç për këtë të dy takimeve që e po më. Nuk du të më bazu ka e që nëse një vojzë, si të qatë shumir me ty, e ti të më konë ma ato. Qëse, tip, kur po e dënë digan tjetër, e kjo po si du të mirë, po rrë me ta, problemi është kjo tjetra, herë do kërdo kërë të thirë. Sot, mund me lanë, për shambull, ina mërgimin, me lanë me kryen, po prapë se prapë, ina është aja që kur du shë merë mërgimin. Une i shodë më në këtë gjona që është ma shumë të ma ka pëlqim. Kër e ka pëlqimin të ina, ma mirën kësha thonë të mërgimi është ma serias dhe të lufton për inën, në ashtë edhe pëse ina është... Letalja kina. Jo në letalja. Shaki mërësat. Së po kuptan, dhe gjamë. Alla i le shkakisat. Një sekundë, që që i thëtë për shambull, mërgimi, du ty se ti si lëshmi me muhe, nuk është aja dashuri. Dash, pëse nuk pëthu që afse do me pas, pëse nuk pëthu që ina, se ina pëtërzohet. Ina pëthot e bajshin me shne një e tjetin. Pëse nuk pëthu që ina duhet me luftu, po pëthu mërgimi duhet me luftu ma shumë për inën e milion. Si pas mendimi... Qfar gabimi kur po spikon që i ka dy pëlqime, o doj? A mëse ka pëlqen mërgimi krinë? Mërgimi i tha krijes. Shka i tha? Unë pëlqen se i e shumë me sjeshme, si dhe shumë mirë me muhe. O, shashuje për i tha? Dashuria është diçka tjetër. Dashuria më të silë keq... Dashuria më të silë keq, dikosht, kër e dënë, e dënë. Silët keq, po e dënë. Dvronë zemër. Edhe ina, o të silë keq, në është me mërgimin, po prapë se prapë mërgimin, po që e dënë inën. O dash, falë, a e kryta? Jo se kryta, po hajtë falë. Jo, ty po thu dashni, dashni, dashni. Fjallë është për pëlqim, nuk është për dashni. Piks pare. O, përgjem. Në të posh, qësh fole me inën, qësh fole me... Po, e qëfar dalimi, po, ti, hajtë. Ti është e donë që është shumë që i ke silë shumë mirë me ty. E përshka po ta mërmejnë e inën? Taja dëvrojke pak. Urujt e shumë indrojtër kje. Nuk u boni indrojtër para inës, po u boni para krisë nuk u boni indrojtër, para inës u indrojtër. E pse që shkesh para krisë, s'kesh indrojtër? Jo, se kuptan, indrojtër në kunder të në pëtham. A ka qenë ma i lumë tër me krinë, a me inën? Ma i lumë tër. Lumë tëri sështë, a lumë tëri fejk është. Indrojtër, apë tu, fejk? Uruj ke thjesht, prej krisë nuk uru heqë. Da, shose i ka ditë dishka ma shumë se na, ose s'po të kuptoj sot. Onë s'po e di, po onë qa po shë. Thjesht, prej krisë, kur ba të ke me inën, nuk uru heqë pe krisë. Kur boni të ke me krinë, uru prej inës. Para kuj nuk uru heqë? Do shta se me mua ndihet më rehat mërgime. Para ti që ndihesh më rehat. Jo, aja fjalla që ma tha mu në më përqenë të cisë me muas. Une edhe kumë cekë që para kryes edhe në takim, e kumë thonë që ndina marat, është e vërtet, në bënë mundi marat krya. Po, kanë e dënë, kanë e djekë qëto, se më një sa dushme, kanë dushme në ratë. Edhe më një shok një është mirë ratë, po së më nëshë më konë në lidhje me një shokë. Mërgema, ta bëj pytje. Falë, falë. Më bëni për shtypje që tha, për këtë qikave,
veç ti më jep energji të mirë dhe sillesh më mirë. Sikur ta kishe marrë të njëjtën energjitë, se tash për më dosh më mot në pëlqimet. Valen. Sikur ta kishe marrë të njëjtën energji prej Ines, domethënë mos sill çur sillet tia. Ha. Mona po tham që më konë që i në asilë si kria me mu, po. Më konë që më trajton edhe kujdeset që shto, si kria që shkujdeset, më kujdes i na, më po thamë jo në Turki po e kësha qua dhe në honë e kësha qua, edhe në shpe kësha mora. Ispe e qona dhe ta mamë. Jo, pa se posilet mirë me ty, po. Se s'po ta merë okay, zemën tja. Kjo, kam jo, ne ka përshë. Pa se po ka puna që aty të sielë, sonë me... Qore, dyshime... Jo, ne ka lëzën që ti ki pëlqim shumë të madhë për inën, po s'o ka ta këthen. Po çka më bota? Çita në vog. Po mirë dhe, po çka më bota çonë kur kurse kjo nuk reagon edhe nuk. Jo, e di çka. Sunë se ti nuk çonë në hon mërgimi këta çan. Po reagime. Jo, thjesht po shoh diçka, valon, po shoh diçka që Krinë ka fut në xhep ky, a kupton? Se tani thot, "Ah, sikur të thotë." Kur don pik, thjet kur don. Kur po don, kurse ka e ka Krinë, domethënë aty është kria, s'ka gjë s'ka. Po një etj, çfarë thua ashtu është një si ina që mendon se ka në xhep. Unë kur du të lo, kur du të fejtë. Jo, jo, po gjese vetë përshiko, sa po tha, të ishte përshu që ta këti ishte, për shumë, si mund të përshkruaj, të ishte kria, do se të ishte i, nasi kria kisha hik, po pse pra hik për... Pse s'po merë krim, bre? O, shumë e kjartë, bre? O, shumë e kjartë që ta... Krimi që ka dy pëlqime. Pe i ka dy pëlqime, po ta një a the, po ja prejtë më shumë pëlqimin. Jo, mund është imi tash mi këthuj konotacionin qëfare dush. Se s'po gudzoj me folë pisa medi, se po më nënë që i pëmbroj. Po asun, mos me thënë se kam një shkime, është një kërën të që me thënë, po... është shumë e qartë. Kam një mendim tjetër, po... është shumë e qartë. Pëlqimi është pëlqim, po është në formë ndryshme për inën, në formë ndryshme për Krinë. Për Krinë e ka pëlqimin, sepse Krija e ka ofru që a dashni, Ina i ka pëlqy ma herë. Masa nej, edhe Krija, edhe me Krinë ka pas probleme, nuk mund me qenë aq i sigurt. A desh ta me thonën, kjo është kam i... Qërë, kjo është ka... E ka marë sigurin të Krija. Si e mor? E ka marë sigurin... Jo më sa u pajtun... Kër një femër të ullet e ta thotë nësë, unë nuk duat të të lëndoj, unë nuk duat të të bëjk të kësho, unë nuk duat të kësho, ajo e do, kjo tani e ka marë sigurin që e do. Jo, kësherë, Angelo. Se ajo nuk lufton, nuk po lufton. Angelo. E ke përshë dorzohet. Kërës po lufton. E ke shumë gabim. Luftoja ma madhe është ajo. O nuk po lufton me këtë, nuk po lufton me këtë. Angelo, ti i pari që e di shumë mirë që unë e kam qef mërgimin. Edhe kur e kemi diskutuar në bazë gjërimeve dhe ti ke thënë po normali do atë duke pak interesant, 2 sekonda. Unë pranoj çdo lloj kritike nga juve, pranoj çdo lloj fyrje, çdo lloj sharje dhe çdo lloj ofendime. Mos u viktimizo. Po, çdo sekonda se s'po flas me shërbim. Mos u viktimizo këtu. Mos u viktimizo. E kisha mërgimin. Në rregull, s'ka probleme, shajë, shajë dhe tani. Sa herë të duat dhe sa herë ta ndjej, sepse e kam qejf, nuk e shoh. Sepse e kam qejf. Okej, në rregull. Unë 1023 atë bëj për person që kam qejf. Ne s'po flas me ty. E okay. Unë tash ju të gjithë këqija të më bëni si person. Unë e kam thënë radhën e kaluar, unë zemrën nuk e kam me telekomand, që ti them hajde pusho tash mos e kemë qejf. Hajde tani krijon dini. 2 sekonda. Ti e ken kontroll, ti aktor është shumë, ma ti e ken kontroll, okay, dhe zemër, dhe shpirtin, dhe shpirtin, ti ke gjitha. Unë e di Angelo, ti e ndryshe këtu dhe e ndryshe jashtë. Ti më the jashtë, më the unë e di që mi shpirtin. A do të flasu si jam jashtë, përson të ta thamë. Angelo, ti e gjitha një për jashtë më tha. Unë e di tha kri që ti e ke shumë qef mërgimi, po në studio dhe thosh ashtu. Jo, për shpirt, asë, gjokë, mos më bëj mu, mos më bëj tila vitimizime, mos bëj loja si e para, që show jo dhe show jo dhe shme tjerë. Angelo, ju krejt e dini shumë mirë këtu që unë kam qef mërgimi. Kur ti shko del, rritërnatën, del jashtë. Edhe tani thë pas ke pëlqim për atë si e diga mu. Oke, në rrështë ka problem. Unë po flasë seriosisht dhe jam shumë rilë dhe mua nuk ma guzon të tu për mashtu. Unë e di shumë mirë që ju doni të më ulli mua. Jo, e zemër, ti po ullë vetën, o shpirë. Po ullë vetën, unë e unë ty. Unë e di shumë mirë. Unë e di krejta, se kapi një krejt me mua. O shpirë, ne kapi me ty se je të bë filma këtu. Ardhur me shpreh pëlqimin tim edhe do e mbroj pëlqimin tim. Derisa ai person mua vini të më thotë, "Kri nuk kam pëlqim për ty." A jemi shumë të qartë? Jemi shumë të qartë. Faleminderit shumë. Jo, si jemi të qartë. Jo, nuk e bëj çu si çdo ti. Nuk e bëj çu si çdo ti. Ka ofenduar ndaj ose bë filmin këtu tani. Ja bën këtë, kria bën atë. Po e bën ose më me çështë bën ose di vetëm Angelo. Zero si person. Angelo, a je interesuar në mësimin e fjalës së saj? Jo, nuk është interesuar as kusht, nuk është interesuar me diçka të tjerë. Kënd kjo muhabetin mandej ti. Po jo më se kjo për mbyllë si shdo vetë, për mbyllë si shdo vetë, unë nuk e lem me mbyllë si shdo kjo. E ke shumë gabim, unë e di shumë mirë që ti do të bësh, unë e njofë, krinë, unë e di se që andjen, krija, unë e di se që ato, krija, krija këshu, krija ashtu. Ma se bëni zhurmusin.
Mos e bëni zhurmë. Nuk po bëj zhurmë, si thjesht do të kam të drejtë shpreh. Vetëm pak, ke drejt. Flas, po pra normalisht. Ja thënë. Jo këtë mendin poshtëm bëjnë edhe hajtri unë. Angjëll këto. Angjëll. E di. Jetu e bo saktësisht. Në detalin më të vogël, saktësisht atë për çka jetu e akuzu Krin. Jetu marr argumente jashtë emisionit për mi përdorë në emision. Saktësisht. Antigon, saktësisht, asnjë gjë fjalët e saj po përdor. Cila fjalë e saj? Jetu i bë. Fjalët e saj. Jetu e bë punën e tij. Fjalët e saj jam tu e bë, sepse edhe... O, pa, a e tha këtu që më... Jo, ndeshta me thonë që me këshirë argumente për jashtë mi morë si cilët... Jo, vlaçko, jo argumente, jo, jo, nuk është për jashtë. Jo, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Nuk ka më rejshu plaka, se jashtë e tjerë... Po, Angela, po prëllo me folë. Ja, se në më një me po nuk ja le me kaqë. Po, si kesh përdojnë ato? Jo, nuk i kesh përdojnë ato... Atë ka thonë jashtë ato fjallë që tha. Por të ra? Atë ka thonë që ato fjallë. Që shme jo? Angelo më ka thënë jashtë që unë e di që ke qef mërgimin. Nësa këtë njështë të jetë të mërgimin. Po, si të të nërëk, dy sekunda, Afrejda ka thënë di ku kemi marrë mërgimin. O reka, në keni qënë gjitha aty mërbur ku ta ka thënë se më mërzim, se më caron, ja ku e ke. Në, që shme jo? Se kënë njeni mërbur? I ka thonë dhe më thonë, a? I ka thonë më nërma se kejtë e di. Se mërbur ta u një mua. Angelo, dy vjeta lart, zoti lart, dil jashtë, dil dhe ti jashtë, si që dole që dje. E shikon që e një të dy të për firma, a dhe kam thënë? E të shumë, e të shumë, e shumë. Por që ta, unë i kom që të qekë e fjona. Ja e bo shumë që, e që të në. Por që ta. Dhe se dy atë rana ti bojmë bashkë. Por që ta, edhe njerë, më rëndë. Rana ti bojmë bashkë, se jam bo shumë. Rana ti bojmë bashkë. Edhe këtë thotë se po isha nga ty. Tina tha, dhe më thonë dy vetë. Edhe Freda të ishtë, më që një që pas rastin këtu që kemi thonë dy vetë se ke pranu, ke thonë ngjerën thashë të themë. Qysh? Le, kemi pas rastin që kemi thonë dy vetë, po ka thonë dikush këtë fjallë, ke thonë ngjerën thashë të themë. Mirë, që e tre vetë? Kush tre? Kush janë tre? Po thëmë, që janë tre? Argument, bati hovo. Po ta shihun e di që do pysh Fredën do të thotë po. Këtë e diu. Nëse gjithsesi ju flisni ç'a doni, se ç'a ndiu, se ç'a duun. Është Freda. Është pjesa ime. Zën ju to këtu. Pyetja ka thon ashtu. Duhesh me qenë e sinqert me mu. Jo Rena. Unë se kam gjua, Valon. Se kem dëgjuar, se kam dëgjuar, Kri. Më kemë vlashko. Kur në? Se mund për këtë takimin e dytë, pa? Unë mendoj që Krija nga që e ka refuzu mërgimi, do të në takim që nuk e ftovi, e refuzovi njërë, nise, e refuzovi edhe do të fitoj luftën me mërgimin, po nuk ka armët e dura, do me thënë s'ka zemrën, s'ka shpirtin, po ka vetëm mëndjen edhe fjallet. Unë vetëm se kam zemrën dhe shpirtin, pra ndaj am ka vetëm fjallet, kisha vetëm mëndjen, nuk do isha këtu. Që do të bëj për vete mërgimin, vetëm fjallet, unë këshu mendoj. Por besoj që nuk do të bësh për vete, vetëm me fjalë, vetëm duke ju afruar, po duhet të kesh edhe ndjenjë emocionale. Po tregoj edhe datat fiks. Po pra ani datat. Vazhdo tregoje, jepeni pak. Datat, kështu. Vllaçko Mërgim. Po ti thua që ju besoj njerëzve. A ju beson fjalës të asoj? Që, ajo ka thonë këtu. Me ç'a lexo datën? Që zonja aty lexo datën. Edhe datën e qes, shohëm. Ka dalë se unë e papaksjem. Allo shpak. Me shpak. Jo interesant se është një fjallë mësë... Jo, falun du të në Grekut që të shpjegoj pak se që do shofën. Jo, për du me lu në Grekun edhe mas në unë kom ja bo pytjen. Okej. Që që është bëki lo? Ku e kini zonë këtë? Në që? Merë mikrofonin. Kadar, kadar, kadar. Pret. A sun s'po në ishë, ka ka ka. It's your show. Zdjen kesh pi publikut. E kemi show, pa e dyja dhe. Pa të blen. Një, pa. Pa. Zdo me kon mo is my love, do me kon is my show. O, Valon, unë e pranoj. Tjeta, Valon e pranoj. Kadal, kadal, avash, avash, avash të kry. Ok, vazhdo prio, ok, më fajnë. Për mërgimin. Au. Që që ke thonë? Na? A do t'a bëjmë mërgjimin? Sa fatë ku do mështë t'a bëjmë? Po bënë e më, jo e më që përkëm që se bënë. Jo, jo, jo. Unë dhe i bëjt ati për vete. Po unë në asë rjëlloj përqime dhe ndjenjë për asë njënë. Në më që përkëm që si bënë. Shka, të në i kompërë që përkëm që në gjithë që në gjithë. Kërë!
Ta. Une, a do e bëj mërgimin për vete, sa ko do mjetë me bëj mërgimin për vete, po s'ko me pas asni loj pëlqime, asni loj ndjenje, edhe do i shkatroj gjithë qunat, jo është ato, po gjithë qunat të të qenë. Po, kjo është e vërtet, unë e pranoj 2 sekonda. E kam thënë. Nuk është is my love, nuk do jetë is my love. 2 sekonda, 2 sekonda. O Valon, ta mbaroj deri në fund, lutem. Ka qenë koha kur unë jam zënë me mërgimin, kur unë kam bërë 2 sekonda. 2 sekonda ta mbaroj, se mbaroj fjali e kam ndrej. Unë e pranoj, nuk unë e pranoj. Dita kur unë jam zënë me mërgimin që kam ikur në Tiranë, që nuk kam kthyer nja 2 javë, unë kam menduar dhe kam thënë që nuk do kthesha më. Edhe i kam thënë grekut që unë tashi, me që nuk kam djenja, me që u shgënjeva. Ju u shgënjeva, unë i bravet gjithë gjërat, unë e pranoj dhe i kam kërkuar dhe falje mërgimit. Dita kur i kam prishur çdo gjë, unë e dija që nuk kam pasur, për të pasur mas një djenjë, pra një lloj djali, dhe i kam thënë, unë tani do futem në emision, kur jam kthyer për herën e dytë, të them të drejtën Valon, do kthehem vetëm për show, e kam thënë. Sepse s'ki pas pëlqime. Sepse nuk kam pas më pëlqime dhe i vetëmi pëlqim, për shpirt mamit që e them, vetëm për mërgimin ka qenë. Nuk se ndihem edhe vetë shumë keq, unë nuk e dija të pëlqej person është mëkat, të dushi person është mëkat, të shprehesh është mëkat edhe nuk e dija as vetë se si ta bëj emisionin. Fillova të kem ndjenja për mërgimin edhe e pranova edhe vetë që po ndisha shumë keq në emision edhe nuk po flisja dot dhe nuk po rikthesha dot kria që jam edhe mendova që ti ki fare në emisione. Kur e mendova, kur po filloj me mendjen time që realisht që po mungonte mërgimi, kisha nevojë më e pa. I shkrova grekut edhe i thash, unë do t'a bëj misioni vetëm për show, edhe i vetëm synimi im ishte vetëm që të dal me qunat edhe fjeshkot, të betohem. Edhe kjo ishte vetëm arsye do me thënë që unë jam rikthyer në emision, edhe vetëm me pa mërgimin, edhe e kam thënë që edhe me pa me inë, me pa me këdua, vetëm du me pa. Kam djenja, Valon, nuk kam qatë bëj, kam djenja, nuk... As vetë nuk e kontrollon që unë s'do kisha ndjenja mërgimit, nuk do t'i shkruaja, nuk do t'i kërkoja llogarim, nuk do kujdesasha për atë person. Nuk do më interesonte se ku ishte, nuk do merra 20 herë në telefon dhe ai e di shumë mirë. Qose nuk do kisha ndjenja dhe e bëj vetëm për në studio. Eltoni e di shumë mirë, ndosë Eltoni që është krejt qeshin tallë me mua. Jo, nuk po qesh për atë punën. Mos më kthe ta unë, se unë e di pak a shumë edhe. Çka din? Mund flet realisht, tash më fal kot që nuk ke thotë që ka qef mua, më thotë edhe Lamës edhe Ronës. Po nuk është diçka që më shef dhe mua më ka thënë 100 herë. Unë nuk pëlqejnë këto gjëna, tashi që doli që thot. Por na? Prej 2 sekonda tashi ta kryu, mos u pajtoni direkt me mua pse po them unë. Okej. Mua më thot shpesh herë që e kam qef mërgim. Unë tashi jam dyshim Valon për faktin që ndoshta kjo e thot që e din që mund të plasë një debat studio, edhe thot që unë ta kam thonë ty. Kupton? Do të thon po dyshon. Unë po dyshoj realisht sepse okay. Po burr, ka shumë ndjenjë sa po i shpreh këtu, nuk e besoj atë Valon. Nisë se zakonisht edhe nuk personat... po them, unë po them që ma ke thonë. Jo, s'ka problem, ai thonë, nuk më kërkon se ti di shumë mirë. Unë kam kanë jashtë, ka qenë dhe krija në Tiranë edhe ka marrë me kamerë. Edhe i kam thënë çfarë po bën, ja thanë emision edhe më tha mua un kam thënë pëlqim për mërgimin. Po. Kaq më ka thënë mua si jo, të kam thënë thjesht drejtën. Ti ke thënë, "O Krita, do themi gjë, ha." Po. Un kam pëlqim për Bardhin, kam thënë, "Ti të kesh pëlqim për këtë duash vetëm të mërgimi mos më." Po, mërgimi mos më prek. Ne shpanojmë ndonjë se s'ka problem, këto gjëra s'ka rëndsi. Unë e pranoj Valon Krita gjërat që Greku ka thënë. Pak pas kam thënë me thënë drejtën, mënyra, se më shumë gjëra kam dashur të bëj. Nuk du me tash si tu, po mënyra që çka ke thon Greku ton nuk e marr për bazë. Le ta marrim publiku të tjerë. Ja, ti lexoj vetë datën se kur është te Krita. Po. Nuk e marr për bazë. Sepse është veçori e Grekut që gjithmonë prapa skena më mbledh kështu që më i përdor mandej. Veçori e Grekut. Po. Veçori e Grekut. Po. Ku thua a ke thon s'kum thon fashë thomes? Ku fashë thomes si mori për bosh? Pra, o valoni që ti bëni një pyetje Grekut. Kur kena argument, ata kryjnë. Kur kena argument veçori e Grekut. Valoni, jo është Grek. Kemi çash përvojë sa më dit kur ti ki, na kem çash përvojë sa më dit që ti kur ki pëlqim. Për krin edhe tu bë çmos, që kria më ta kthy pëlqimin sa kthem. Valon, a mund ta bëj një pyetje Grekut vetëm që se më lejohet. Ti foli kur gjon. Po Greku me që ti e di që un tash herën e dytë u riktheva në emision dhe e di që un u futa për show. Po.
Pse direkt të zgjodha aty për takim? Pse thash hajde tashi do fillojmë bashk, dalim për takime. Ta kam thënë telefon. E ti ke thënë po jo kështu, nuk dua ti diskutoj se nuk kam njerëz si puna jote, me që ti e di shumë mirë që unë riktheva për show. Ti shkoni gjë, ti shkoni ti si puna jote. Se pranove të bëhesh show. Ti unë të paktën se sa ne çakun pos me ti. Se pranove të bëhesh ato fjalë. La ka la ka la ka la ka la ka. Që to kështu ta bëu pyetje. Po po la ka la ka. Sepse. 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 Fjalë që ti ka thonë këtu ty. Po. Që është për show, ti ka thonë, para se me të zgjedhë ty në takim. Momentin kur të ka zgjedhë në takim, kjo ka qenë e ullën aty edhe ti këtu. Pse e pranove takimin kërë ditë për show? Me ata djemë, jo me mu, me ata djemë të aty. Lutë në. Gek, Nadim, Lushk, Nadim që ti Nadim që ti rrotullon botën për mës për krin, me ta këthy pëlqimin, edhe... A shumë në regull. Ne imi të kuptu. Okay. Ne jemi tu kuptu. Kria tu ta bo me dje që s'ka pik pëlqimi për sy, edhe tu t'ka dzu që dhe qafse zgjet për sho se s'ka pëlqim. Jo, valo, as pikën e pikës. E kjo nuk e di, ta shtim as të më stuj, pëse për më thojnë, kështu për më thojnë ashtu. Nuk e di, shumë në regull që pi qëtë mesajë që a kini folje këtë. Po mas të më stuj, pëse për më thojnë njës kështu. Jo, unë i qesë këtu. Unë i qesë këtu. Po unë nuk më shefi kur gjithë. Nuk s'ku me më shefi kur. Edhe deri sot, s'ku mbrau kundërshtim, falë zotë me fjallët mija kur. Ani mos qita ato para 2 muajsh, ku isha në Tiran? Qita ato që kemi folë të shqipë? Para 2 këtu. Aha, oke. Okay. Jo, para 2 muajsh, që shëshe këtë kjetë muhabet të krizë dhe të... Kisha pas qef pak me folë në këtu, për videot shkaj, shkaj të regoj Greku këtu. Unë mendoj që kështë valen, tash si cëllë njeri kuron nervos me një person, edhe me posë pëlqim edhe me dashtën, në shprejt një farë mënyre. Qërët është, mësëm, pa i gare, kam si cëllë që ka posë pëlqim ose në ikonë edhe janë i dhënue, mëre e ka shajt, mëre e ka ofendue me fjallë. A e të kuptue. Edhe unë e di paka shumë, abedin këto, i di këto më abete, ina në ashtë që më ka rëndu qatë shumë me fjallë, po ishke puna që bëllë, me qatë gjesë, për shembol, kur ma gjujtë të zingjirin për ftyre, ose më ka ofendu që si mashkull, ose diçka jesi fëmija, ka posa ajo ofendime, të me thonë, edhe s'ja ku mërë për balë, pëse në ku posë për qëmë, edhe kjo po thjesht më njëra nervozës, edhe u shprej që ashtu. Y, sa e keni thonë se cili ek, se ki më kur, ma zdi javë dhe një pa. Se cili kur është nervozës me në një, e ka edhe e ofendon. Fjallë mira si janë, po për njerë, qika, që kam duhet me këshirë, tani me diskutu. Do me thonë fjallë që ti ka thonë, po do me thonë që zëndikojnë. Pak e shumë jo, valla, me të ka të drejtë. Okej. Gek, a dush me zgjidhni me të tjetër, me dosh me bukrinë për veti, se që sot është... Ka tek, mërë valjo, se pasha zotin... Gek, ti këtu puni bënë edhe të në herë sërë që ka zënë kësi sende i bënë vishë për kri, na nuk imi që nuk shojim. Na bojnë sy drejtë edhe shojim. Edhe në imë edhe ndjejmë. Ti këtë të sende i bënë sërë që është kri janë pytje, këshyrë mi apish këtë punë të kris, veç për me bo për veti. A, ju a? Së kam që me thonë. A, se me nëni ju të tjeret? Që atë u bo veç për qëtë punë? Gjek? Antigon? Se di që ka më thonë valen, më parim më nëjë që nëse përdoren disa muhabete që janë bo privat, në privat shpesh në ndodhë dhe me qenë me folës edhe gjana që si mendojmë, nëse jena shok në veti, ka njerë ndodhë dhe mu shprej pak ma ashpër, ka njerë pak ma keq, po nuk do t'ja kësha marë për bazë ata që ka tha Greku, jo pse Kria nuk ka dash me bo show, mu ma mërmenje që komplet që ka thanë Kria që ato është e vërtet. Edhe sigurt që ashtu a ke folës e njaf krinë. Por që nuk ka pëlqim real për mërgimin që ka janë të insistu djemët, po është u aktru, e kam pak me dyshim, mund tjetë nëse është të e bo këtë punë dhe tonë këtë lojë është të e bo vetëm për mi amarë inës mërgimin, në dhe në fundë sezonës kena mi kuptu këtë punë. Por atëherë do të mi adhanë qmimin Oskar edhe qaqë. Në regull, ka dikush dash? Qëto, mes fjallë që i patë edhe Greke, me thonë drejten për me është interesant, së shumë një morë për bosë, përshka këse kur janë, po shumë një qeftë, po janë edhe në shëqëri. Gjithmonë nëse është një lidhe kryune,
e ka një përleshje, o po djolli apo vojza ka me shok, ka me fënduni një tjetërin, edhe shoqëria ato, ta një fjallë normal që dalin gjithmonë, po shumë e vërtet që se të mi marë për basë se janë momentale. A më përqejtë e Eltoni që tha të fjallën, tha përqime, tha nashrikia, po kuptan, po tha so përqimet po i banë këtu në studio, këto aktrimet e te për ta, nuk janë vërtetë apo. Jo, nuk thash ashtu. Mua edhe mua prandaj më erdhi keq se më tha Eltoni se më thoshte ndaj tjetër se më priste mendja. Unë mora komplet për bazë, shumë e vërtetë është. Nuk thë, ti nuk thash ashtu jo, pas kimi ke. Po, pas ka keq kuptuar ajo. Unë thash që mund ta thot më ngjë. Ti thash po exagjeron shumë kanë studio. Nuk e ndryshe tha pas këtë marr vesh gabim, ndryshe tha. Po, thon ajo. A morën gabim? Jo, më nuk thash ashtu, unë thash, nga që po rrimë një shtëpi po bëjmë debate shpesh. Edhe çfarë po bëjmë atje po i përdorim këtu. Edhe unë besoj, edhe dyshoj pak që po ma thot që mos kemu qa me thonë këtu, a kupton? Jo, ti e të dyshu që mu me të më konë për qatë punë. Edhe tjetra tha, që a dashurin që po e kim mërë në studios, unë tha jashtë po e shë. Nuk po shë jashtë ti? Jo, po jo më vajtë. Dhe ma vërtet që është një aktrim, është një aktrim shumë profesional. Prej Krish nuk po shapo apo prej... O, zot, krija o të vdiq, marohet, të të ushkry, krija vetë... Nuk po shapo prej Krish apo së po shapo prej mërgimi? Frasë vetë, ha? Po prej të dyja palves, nuk shof në interesin më dhe jashtë. E, kur i bëni qëto debatet, a shpikni në herë në isan, a shpifni? A thuni në isan që zdini? Vish vetë? Ja, s'pa këtaj. Ato debatet shpik kur i bëni? A ja gjuni dikuj në i fjallë që kur të vje këtu në mesjen më obo që e debat? A shpikni në herë në isan? Jo. Unë kur, valla. Unë thash ngeret në dyshim. Mua dhe prandaj mërzitem edhe më dhe më vajnon se. Nuk thash unë diçka të keqë. Jo, e donë. Ne, se nuk du me nësë. Nuk mund të bëj rafë shtem poti. Qka me ndonë në privat Eltoni për mërgimin edhe pëlqimin ndajteja? Mërgimi... Më falë, Eltoni e di shumë një që unë e kam qef mërgimin dhe e kam shumë. Jo, ti. Unë nuk e vetë dorën që Eltoni. Për mërgimin me ndonë që nuk më ka qef mua. Dhe? Nuk më ka qef mua dhe për qeninën. Dhe? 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 A i një të shpik sena, kur po vini po më kalzeni sena, apo... Jo, së shpik, unë kur nuk shpik sena. A të ka thonë që Valoni po insistan të mërgimi për... Po, jo se ka thonë po insistan, po kam gju, ina më duke që po i thoshte në gjërim e Valonit që a i ke thonë... A, për mu janë këto? Jo, më... A i ke thënë, ina për i thoshtë, për i thoshtë, juva ati i ke prish mërgimin me mua, ati i ke thënë me zjetë krinë, këshu gjë. Unes. Këshu e kam gjuhë. Për i kuj? Me Eltoni për i thoshtë. A shpik ti Elton? Sa bugu më kapën i mu këshu gjdo emision, e? Po? A shpik? Ajo zë një usha atje, në gjokë të një. Se po, e kuptojnë këtë tendencë që ti tregojnë gjithë aty, e së unë jam koshenë për qa flasë, e kuptojnë? Po? Jo, jo, së nuk se kam thërë... Kujtë me shprej për qime që del 5 vje 5 mjesit, për menojnë që pa e hangë kjo? Për shka? Për qime të që përna boni këto? Qka është me rëndësi a këthetën 5, a këthetën 11? A kjo asë i gjithë është me rëndësi, rëndësish më është dalë Eltoni keqë, kjo është me rëndësi. Jo, s'po të nëzirë kishti, unë s'po them gjithë që të keqë që ketën të. Ora e këthimit në shtëpi, ora këthimit në shtëpi, ka lëzën që ka dishka tjetëra, a nuk bohet një dishka tjetër ditën ose, a ki dishka ma tjepër, apo... Qa lidhë, qa deshë me thonë me këte? Deshë ta me thonë që ato debate që po i bëni në shpi, po i bëni ka i spitë së përshoni që marrë me kryu debate këtu. Jo, jo, Valon. Bërë unë thash dyshimet e mija. Qa po më këtheni të shia tha kjo a thaj? Mosë më piskat. Mu jo. Mu mosë më piskat. Bërë, e kam e shera 2-3, edhe me ata i punën e gocës në durës, dërni me më qatë, dërni me më djerë mu. Se se kuptoj? Qilën gocën në durës? Mua betin e vajzës që... Ka qenë kjo prezent, aty edhe i ka një mua betet. Këtë që asa e ka një? Dë më thoni ke folë. Mërën, kush, që përse përthu e ke folë, o valon. Mëse kuptoj pëse, kur flasun, kur thonjë diçka për mu, u bo ka fakt, nuk ngerë kanë thashe them. Kurse për këto tjetë që kanë ngerë në thashe them, po se pranun 7 vetë. Sa me dullu këtu? Ullu. Konë ke qef me pas 2 minuta në takim? Onë? Po? Shumë është fjolla veç për tash apo pëlqim që kam për fillimit apo që kam për mërë? Ti, nëse të thamë 2 minuta i ki takim, konë ke qef me pas? Po, ama, po më interesë me ditë që kam pëlqim për fillimit apo për momentin që ja ka njësë më pëlqyjit? Para 3 jave, më ki thonë që ki qef me pas një takim me Elhamën.
Po? A ke thonë? Po. Sharu. A ki qef me pas me dikon tjetër? Ta kem 2 minutë. Po? Sepse po. Ke thonë du mu së qaru. Po, kisha desht me lamën. Kisha desht me lamën. Po, pa keq kuptim me teltonit. Telton? Ska një fa. E kësirë. Nëse pajtonë në 2 anë, po. Preta më pyte. Urna? A më the Elton? Po, Elton thash. Po pra, me kuptimin që atë ta bëjnë takimin. Unë e thash Elton edhe pa prit mirë se të pashtu kesh thash Elhome, sepse ty të shosi dera aborit, këta shosi dera hymjes. Po kupton, ti që ki qef unë e ka përcej murin edhe fill të dera hymjes, shkaj? Apo ki qef me hi si njerëz në takim? Nëse janë të pëlqimit. Atë pengon me pas një takim. Elhami adin vetë, valon. Nëse janë të pëlqimit. Elhami adin vetë, valon. Elhami adin vetë. Vesh pak, a bëj me folë. Se besu nuk ka diçka që... Po pak e që kuptinë, me nuk kam qep me shtinë asë njonin, asë më prishë, asë kur gjonë. Nëse janë dakord dëtë... Po veç neve për ne intereson shumë, se ki insistu shumë me pas një takim 2 minush me lamën, sepse ki lypë shërim. Unë nuk e di që fas shërimi. Okej, nëse pajtojnë dyon, ta sheshe një shërimi këtu. Elam, Eltoni s'po pëngon, a mund është me pas një takim, sepse ka lypë takim shërus që një kod gjatë? Jo. Zdon takim. A je sigurt? Shumë mirë. A zdon, zdon, bravo. Dhe zdo do më korë me lypë këtë takim, asë shumë interesën. Në tjetë e fundit kje. Okej, ta mundësoj me i folë karrikës në vandë Elhames që a kemi thonë. Ta shojmë shka ka hupe Elhamja. Qysh? Folë aty ku jetë. Zënësor është Elhamja dhe folë i direkt. Qa po ta mi thona? Po. Ja, të valet si kesh di qysh. A të më thonë me venit? Dhe më thonë s'ki doshë. Jo, jo, po, po, okej, atë fulli. Po? Kisha desh me thonë që pej fillimit. Qa be dashë si kandidat më konë? Po, më falë kime thonë, sa më djetër? A e si po qërë në po, në qëtë s'ko? Jo, jo, po, jo, që nalë, ka dollu. Jam kurreshtare me ti qa po thotë. Bravo! Qa kia, i nervoz e loma? Jo. Bravo. Folë, sa më. Folë, nëse ki dishka, se anë kam... Kam me folë, po folë nëse ki di shka ndërmi. Jo, po të ngoj njërë ty sa ti ke dash më sharu, zdi qa ke dash më ta. Po, pe epizod, se zur në kalunë, se s'pohim të kalunën, je kanë dhe epizoda këto, ke mëngu, jeri këtuja petë, më ke pëlqyj. Më ke pëlqyj me thonë drejten. Në ti nuk tullë aty me thonë për më pëlqeno burë, s'folë pa lidhë. Lejtar zë, e lejo me takimin, dë minush lillet. Po, në fillim kër i mord, bile kur të këm po, më kam o qefi shumë, po nuk e këm shprej se i kam dhe të privacina që nuk i shprej, nuk kam qef minihar me ditë dikosh. Edhe, kur o bo epizoda 3 ka orë dhe Eltoni, e ka shprej, je interesu të kjo edhe mo atërë në epizodin e 4 e pa ta shprej, edhe nuk im kom për me pengu. E këm po që pjo shkon mirë, ish mirë që ma heret me shprej dishka, se kur den dishka me shprej, se ta merë të të kosh, që aja, nuk këm po s'kur gjo me ty, ato probleme që kanë dodë, ato ofendime ndajteje, janë që pej, muj me thonë, pej zemës plasë, se asë njerë nuk ma ke ufru, asë një takim. Po të jatë ka thonë e kush që përshemë, ose ti të ke bërë një ofendim shumë të fort, ti jetin shumë mirë që jam bërë virale, dhe jam përmend shumë ato sanë, dhe shpo kam qef me ditë kush ti ka thonë të jatë sanë. Cëllat? Qatë të ofendim që ma ke bërë këtu, se s'po du me përmend. Jo, unë e këmë thonë. Këmë kërku folje ty edhe pe këtu që ti kërke folje edhe pe familjes tone, për ato keq ka i këmë shpif, janë konë rana edhe s'kanë me ndohë kur. Jo, Sami, ti kërke pas zamër në plast, ti u desh me bëtë dishka të mirë, për me të marru në takim, jo përshemë më mëftë me... Të mirë më të thonë, sukur këto qika tjera që ka posë zanot, këshin thonë minëherë pëm lutë për takim, në këmë deshtë. Jo, unë si këmë thonë kërku që më kalutë, se këmë lutë për takim. Jo, si këmë thonë të tjera, të në të unis për këtë një tjera, që shkanë thonë gjithë, a, më ka thonë sa me idi për takim, a, apo më zgjetë takim, ku menu që edhe ti, nuk ta këmë thonë asë njëherë, dhe kështu... Ti e din shumë mirë që Elhamja këtu asë njërë një djallë, asë njërë në vajzë nuk e ka ofendu kur. Qëtesh unë e me thonë ty, pse i ke e këflok qëllë si eshit për do gifta në TikTok, o është mirë? Së është mirë? Jo, së është mirë, kërë. Nuk është. O, Samin, në govesh pak. Ky për shemëll Eltoni u kanë me mua, dhe ky u kanë një person që më kanë ejtë shumë afer dhe këmë të kalu atë sanin shumë a letë, së u kanë njëri që më kuptonë. Ka mujtë me kone dikush tjetër që në ashtatë kishë besu ty edhe ishtë tërhek prej meje, unë e kisha pësu shumë atë fjallon tonë dhe që e këta. Po, po, ama atër kur... A të më thonë që Eltoni
ta kanimua, tha që ashtu. Po, Eltani ma kanimu se më ka metafor, po, se nëse i shkanë dikush tjetër ka mujtë me besu Sametit, se Sametit që ka thonë matë me një. Po, këtë i ka bo akuzat kur ajo konë të volë. Po, okay. Po, kur je konë keq me këto, unë të konë përdura të shpreje. Aj, unë jam konë, atë dit jam konë të zonë me Eltanin, edhe ajo okay, edhe ajmë ka ofendu shumë, po... A i ka pas preqim edhe më ka dasht e ka thonë për në kozës. A dit kur uzon këj me ty edhe më kërta ku më lëshua të fjoll, e ke zhjela në gjegë. Vish gjeg ka pikupton. Në të epizod. Që në momentin kur kanë pëlqim edhe zihen, folen fjoll edhe që zduhen. A i faj ka kërku një qërë mjerë falje. Po sa me ti nuk u kanë matë pjesë. Pa të na jë, për i thash prom, kështon, po, kom thonë, për që të arsye. Jo, birë prova, birë prova. A kupton? Ka me nuk që s'kam prova. Se ti le për të shtunë, na kupton? Për shtunë dhe se gjithë për të shtunë. Po, le ta kynë, ej. Elton, le ta kynë, po. Aty do ma thonë, kur jam i zona me Eltonin, sa me ti s'ka pas kur farë loj puna aty. Jo. A i tha, unë e kum dash me mbrojt Elton, me mbrojt djemë. Po, gabimi e, mosh. Tani, kur e ka pa që po zhjot me këta non-stop, edhe ka thonë jo, po dalë ka qikat për mbrojt qikat. Po, se... Se nëse kisht dit, ose nëse din t'i shka për mu, ta thot e lirisht. Jo, s'di, kur gjonë plëtsisht rana e, mamo... Plëtsisht rana? Po, i baj dhe gabime që ma vonë ma rrugë, e pëti. Ma herët këmë këshyrë mi qitë shëshnin mirë, pa e ku po që sësën shë mirë, e tu pe fjallëve të antigurënës, që më ka thonë interesov për qika, mësë interesa për shëshnin, ja këmë njësë mi desh qikat. Nuk është të thome me thonë antigara interesov për qikat, e duhet mu interesu vetë. Për shemë tim ke ofendu mu, qa me nën edhe vajza tjarë, se ka shumë vajza. Ato të shojnë edhe thënë kure ka ofendu këta, i ofendu në kreti. Qa po prejt prej vajzë? Po mujnë me pa dhe që të kusë... E me thonë Antigona interesohë për djemë, interesohë për djemë tja? Jo, kje ka thonë mëse interesohë për shëshni, për që i ka është emisioni, interesohë me gjithë këto. Edhe nëse nisin, aty jashtë e ka pa dhe që të kumë kërku folje edhe, këmë thonë publikisht janë rana pe zemës plast. Edhe mujnë edhe më bindë jashtë. Oke, heran tjetër pra me nëu, para se me fërse... Aja pranan? Po... Por ato ofendimët e Sametit, unë hala kom probleme me familjën të. E di edhe të kanë kushtu edhe nuk mu më shmi i kërkun live pa ta shkrua atë fjallë. Edhe kom e të përcjellë nashtë edhe një kod gotë, edhe pse fatmirësisht nuk po i bënë përshtypja Eltonit as ty, sepse dini vetë se... Edhe di vetë, kur i ka thonë nëna vetë, tu i thonë që i larkë Sametit rëni dytë. A ka thonë që shtu... Larkë Sametit nëna vetë, i të më shkollu aty se në morën qofë edhe njëve. Po lërgë unë e ju pas në afru, më falë në na... Dhe më honë që ke është, ke fundit mos së më interesën, të interesën, që ka që? Ke përqyjnë fillim, mos së më përqenë, isholla ju shë mirë, e të urinë e kam shumë shëtë mirë, pa të për fartë kej që heqë. Falim dhe, Samet. Ma në fund e kemi një realizim të ndrë, se Sametet e ka lypë mëte një takim me Leomen, e pas ka pas për, me kalëzu që ka pas pëlqime dhe që i vje kesh për ato fjallë që i ka folë dhe që një kanë zhjetën. Një është pak e liruar, apo s'po të bënë përshypja? Jem so valon se në fillim, për shemëll, kër kanë dalë ato video e emision, në fillim ku në pas shumë stres, e shumë fjallë palidhje, po dikur i kalova. I ki kalu. Po një është ma i shliun? Po. Elton? Valon... Në vjenë mirë nga Sameti, për nuk e dije, që është i pa besushën në komplet, dhe burse që a thot të ashtë nuk e thot ma vonë, po ideja është që du t'i them gjithve që qënë, du t'mu mendu një riu qënë djerës, unë ato pasojët ati mu abedu në i vuj dhe sot, kuptonë, unë kam probleme akoma me tjamën e Elhames, kuptonë, që sa mu ju bonë, nuk harronë, në kuptonë, ajo e vunë sot e kësaj dite se hy me një live ka prapë komente negative, unë jam i bindur në vetën time se kush është Elhame, e di shumë mirë e njofë, kuptonë, edhe unë jam me plot zemër mund të them që më kanë ndryshu jetën, kuptonë, realisht ndihem shumë mirë. Unë po them që unë... Nuk e ki për show. Jo. Je i dashunu në lomë. Po më valonë. Unë po them që edhe unë kam nga bua të herë, edhe se i vuj sot e kësaj dita, kuptonë. Pra ne i bëjë thire gjithën, mos në zitone se që në zirë nga goja se... Jera pishman, ha? Po s'po të fjallë që pishman o valonë, se janë të ca... Që flet njëri nga nervoza që tha dhe mërgimi që qa nuk thot e burë. Unë më të shaj edhe ty të shqipë, të marrë shembul nga nervoza, po e di që nuk e kam e të keqë. Andikon që shpo shek këtë këtë situatë, pomni... Sametit apo? Me... Sametit e lomës dhe të... E mënoj që Sametit është e bo për show, e mënoj që... Femnat janë të ataku me shumë, sidomos në përjetët sociale,
vajzat, edhe vajzat e Ismailovit, edhe unë edhe femrat më parim. Nuk e di, nuk më duket e mjaftushme me kërku falje, se kur ty dikush të bulizan edhe ti 6 muaj dit ose 1 vjet dit kemi vujt pasojat e qasaj fjale, qasaj vepre, qasaj, nuk më duket e mjaftushme kërkim falje. Aje boni ishtë gjest gjentel, por për mu nuk ka asë një farë kuptimi. Valjane, së shë adashtur mi basa me ti të keqë, a e din shumë mirë që kumë pas shumë sanë të këqia për ta, po prapë unë e kumë basë zemrën e mirë dhe e më kartë keqë, edhe nuk i kumë basë një sanë matë vokëllë, po e kumë lanë, kumë thanë hajtë. Apo? Më ka thonë, e kumë kuptu që... Mundet me të bodo. Po, e ka kuptu që se kumë posë për të keqë, po e kumë posë. A, okej. Edhe veç pak për Antigonën, nuk e kuptova shovë, s'pedi, që ka ke për shovë të. E ke bo faljen, veç hajtë kalohë. Veç është të hajtë, a ka ndodhë në herë pejati ofendimit? Edhe unë një me Antigonën, pajtojmë Antigonën. Okej, po ku ka ndodhë dishka të pejati ofendimit? A ka ndodhë të elamë e të ne qik tjitra? Ne ofendim për me. Po mu më interesën... Okej, a ka ndodhë, mo kur req? Po, puna ime... Unë të thjeshtë ja bikshilë që qa po vujnë... Antigona, atë boni përshypje që tha që për mendimin e Eltonit e kom të i kalu, Elhamja? Ken një falendem që shpesh nuk e shojmë për Elhames, nuk e jep vetën në këtë lidhja shumë. Edhe pse donë, për nuk e jep vetën publikisht, edhe dyqyshja e parë që për e di pak ma shumë Eltonit, se se ka pranua së në takimas... Elhamja ka kalu një rrugë fështirë, valen... E ka prit kohën me e këthy besimin të Eltoni, ala mëne që është rrita jo besimi saj të Eltoni, e shof mëra pasken që është marra hatë, e shof që është marra hatë, raportit ty në ishtë të zhvillu shumë bukur, mërdhë mirë që e ka falë Eltonin më në fondë, edhe bjen mirë që Eltoni e ka vuj dënimin e vetë, më dhane ka qeni zoti me u përbal me pasojat e gjdo vepre që e ka ba, kështu bajnë njerëzit kur dashurohen edhe më knaqë kje gjo. Dash? Falem dhe. Po shumë... Sametin... E di që e merë, po është problemin që Sametin është mirë me lanë ma shumë në emision, edhe më gjubë, mëse marë për keshë, dhe me thonë populli, po kërë jep fjallën me folë, nuk disë që ka folë heqë. Po nëse e lenë me gjuna i fjallë, bam, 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 din me folë. Ta ta, ka dhe me thonë, ka që shumë është i arritën më ofendu njerës në shpej, dhe me dy fjallës e tri fjallë. Po i thonë folë 6 fjallë, 10 fjallë, nuk din mi lidhë. U mënu me tregu diçka, i thashtu të pak të këbile veshë më falë edhe shkurto atë pjesën e takim. Dhe me thonë nuk pëlqej kjo është ka boni. A në gohë? Absolut, është mujta me kuplu diçka. A i tha, mos folë, hënez një këtë këtë du me vënd takim, janë njësi po folë, tha, kom dosht të fillem, përse është të kënë vëjmë në përstërit, se këti këna di që a ke dosht ose ke dosht, ose a ke posë pëlqe ma jo. Ki mujtë veç me thoni falje, thashtu i më falë, veç mes me hima me atë kërën koreli dhe jatë këmë dosh, s'ki nevoj me qëllë varë. Dash, këta kemë sharu, se dhe gjatë sharimit ka mujtë me të akutë, me tonë që i ka pëllqimë, ma zhe... Gabimo, veç tuj, më falë për gabimin edhe pëse fa Antigona, këtë mund dosh, mi thonë Antigona, më falë për të resa ofendona. Pa sharaj, e kur ka ndove veç pak ofendin, a jam i vetë me unë që ofendaj, i vetë me këpnohon që i ofendaj jo? A ku më fëndu në herë në njënë në qikë peja ti rosti? Njënë ma shushke pytja? A ku më fëndu në herë në njënë në qikë peja ti rosti? Njerëzit një të që pi ofendu ma shumë. Okej, pej i rosti. Gjej tha qike Sabjani, qika si drita. Sabjani tha. Okej, vish pak, atë ka me i totri për qëto? Po. Ta kem 2 minutë. Jo, jo, shumë një tjirë. Ka ngell hatri shumë pra të mabet. Për qëto? Po. Po, kone, vish pak, zdi që shë është ofendim. Vish pak. Qëre, vish pak. Ofendim është. Po, njerëzit një të ofendim. Ja, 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 dhe më thonë, këtë emision, veç fjallë të këqia, po falë qatë mira kohë. Jo, Samet. Veç qia të mira kohë. Samet, ti folë fjallë të mira dhe të menqme. Si e kam lema i kalëzudoshit, që ti ki lypë takim sharu, se përmi sharu pëse pi kërkojnë falje, e sharuve për fillimi që ki pasë pëlqim, ki folë për zemë e s'plasë të tjera tjera. Shumë sharu s'ke. Bravo të ka. Edhe tjetra të ashti mu më më thonë, dikosh për shamulli ki flak të sukur Brad Pitt isha më nëse, se Leonardo t'i ka për... E, ke ka puqim... Sukurone s'kësoj dikosh i famë shumë shamë. Sabian!
Gjithë janë jamën shpejt. Tullat së lëku, Isa Medit. Po, ta shtin nuk është dishka që i këmë thonë me dikan të famë shumë. Okej. Samet. I përngjohë flok vese kur dikush famë shumë. Ofendim është, dhe më ho? Samet, ofendim është sajrë që t'ja komentojsh dikuj pamjen fizike. Ofendim është. Pse i ke sytë më dhej, pse i ke t'jeshil, pse i ke t'kuq, pse i ke unën e madh, pse i ke... Antikun, e lidhe me unë, zdi, jam të e po që si të e kuptu këtë situatë. Jo, jo, nga, jo, nuk është në përmjet. Pse, sytë në maj. Notën që ka inqizu Rona misionin e parti i He Live, kisha aktor po imitani ki kesh qikat, është ofendim. Është ta e... Jam modele doshit, kështu kështu, a ja vërtet është modele doshit. E, dim kejtë. Da na mëndon që së është të mëndim qaj se na? Se interesantë në backstage, e një ditë kërina konë të pikofe, veç prej të kemë më gjumë dishka. Jo, Samet, së në valon të kërë. Në kërë, në imit zë shprej. Samet, i ofendo vajzët, po edhe do me shenë mirë me vajzët, edhe do me ofendo. Samet, si dhe, o me ofendo, ose me zjetë vajzët, do të me përqje. Që tha Antigone, që thash, on e thash i gif letë si të Sabjeoni, si dikush i famë shumë. On e thash, mos Shakira. Okej, dhe, a i moshko... Sabjeani, mi që të Shakira, bro. Shakira, a i Shakira. Si ko si Shakira. Sabjeon është moshko, nuk është femën. Nuk e di, a mo veç për që ti, a veç që qia, dhe me thonë po fëllë. A di për e fljoke ka fëllë. Jo, Samedi fletë. Po që aja, kur jem kontë ta kemë para 2 mujve, ta këtë thonë me një letë, qëtë ty që më keshë kërën një qëtë, që i keshë një... Po. Që hajt me një letë e këta spizojnë asë jofën dëmë të madhë, po mas e lamës e dina që Agnesa që tu uquë pi emisionit për ofendimet e ronda që ja ka bu Samedi. Albanës njëjtë. Po, amo, mas e lamës, dhe me thonë, që i ka thonë, kur mos ka me ofendu që i ka, kur e pa thonë, edhe minë herë tani e ka ofendu Agnesën me fjallë të ronda, e dina këtë kej. Okej, okej, dhe shpak, Albana, dhe shpak, Albana, Agnesa, kur shë kanë lonë? A kanë lonë shokje me misionin? Jo, jo, se kanë lonë. Apo për probleme tjera? Jo, për... Okej, për shemë dhe i ku më ofendu, ta shë hake që. Pse ti po ki qef, që ku qef se i ofendon me dola të upi misionit ta? Jo, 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 apo s'ka dola s'njo. Kanë dola ofendim, amo për mu shokje jem kanajt kejt. Amo që kanë botë është s'pëfullim, se s'kam qef jash ka bojnë. Jo, unë menova që e kanë qu e misionin, jo që ka dola tash kejt, po qu e kalon s'kenën se bëpja. Edhe për Albonin e dim që ka bojnë, edhe për Agnesën edhe kejt. Mirë, para dy natëve kërë kemi gjurë... Shokje jam kërkosh së ka dola të fërë. Mirë, na kemi kalzu plët se anët që gjatë e misionit ka shpesht se anët kërë shkelin dinitet në e këpusim. E di që para dy ditëve dhe ti e që në mision edhe ta këm këput. E din. Shtu që qëfëse thu e dim na shka ka bu aje, shka ka bu kjo, edhe na dim. Për mu? Për ty e për të tonë. Po, se ma herët bilet thash e në thash. Nëse doni me hinë se anë e private... Po, që ta, bilet ma herët thash. Oke. Urna? E ma. Kështu tha i tjeri në Big Brother që për mu e ka bo Sabjani atë këngën. Edhe ti po thu për mu? Qka për mu? Gjithë qka për mu? Jo, kur asë i sen së tamë për mu, së po të këptejtë, shpejtë të furë. Seriosisht. Mirë, si e patë që i ka kërkim faljin e me nga dy fjali, in? Edhe pse ka të pru Sameti me ofendime, unë ja kisha marë parasysh faljen. Po? Mirë që ka kërku falje, po o doshtë ma heret me kërku jo tash. Kumë kërku edhe ma heret? Si dëmës familjes Elhames. Kur në rëmë? Valen, do është të në Sametin, gjithëherë pa ofendime, po Sameti ka një që një SMS nuk mund është me shkru 5 ditë Sameti. Êshtë privat, apo publik, Sameti e ka të leme, apo e ka me boshëv, apo e ka kryjë dhe më honë, nuk me e kuptoj që kjo është shumë interesant, gjithë dhe sen me detaje, ka nevoj këmë e ditë. Për gjithë një onën, Samet, për gjithë një onën. Hajtë, për kanë... Hiqë ma larë se dje për mu që diçka me valonin privat, ti do është e kategorik me këshyrë qka puna. Pse, Samet, për qëfar është si? Thash, a mujna me... E spjegoma, për qëfar? Jo, jo, që, për t'kallëzaj, thash se dje, thash, na kejt dim për njën e tjetër ku kena lindë kështu, kështu, ashtu... A duhet diçka mësë me ditën e për ty? Qysh? A duhet diçka për mësë me ditë? Për krejt privatësisht edhe marrë me kalëzu. Nashta nej sekret që këmë thonë veç këta dy, Valoni edhe Antigone Adin, po. Po ka diçka që s'ki nevoj me ditë për mes, kam nevoj me ditë për mes. Jo, për nëse ku ke linë dhe a je i martu, ne morën vesh ashtë të kështër. Policia dhe në komunë ku shkaj, dhe të me ditë gjithë qysh. Po jo ti. A, për te ima ku ke linë, dhe më thonë, po.
Me shkojmë në një blok marketingu dhe të pas pak me çka po të bëhet mes Ronës dhe Brunos. Rrini me ne. Jemi këtu pas një blokët të marketingu, patëm disa tema për të kondëshin që po zhvillohet mes tines, mes ines, kriz dhe të mërgimit, patëm edhe një kërkim palje prej Samedit ndaj Elhames, e falendoj shumë, o paldent. Klinika stomatologjike, kirurgjike, e cila është numër 1 në Kosovë, gjindet në rrugën C, këtu temati 1, të rrethi i Viva Freshit, është o paldent me 2 doktor të mrekullushem, të cilët ofrojnë shumë shërbime dentare. Prej pastrimit dëmve me dental spa me to zvisrone, të mbjellje implanteve, si dhe të veshja e dhëmbëve e cila është ma moderni atash quhet busqeshja hollywoodiane. Por shini këtu me Emax kurora të cilat janë fjalla e fundit e teknikës, lirë, mirë, ju që jetonin mërgat, ju bje 5-6 fish ma lirë me i bo këtu se mi bo atje. Falimderit shumë, Opal Dent. Karikat janë endi këtu edhe për një takim 2 minutës, sepse para fillimit të misionit, Bruno më ka thonë që e ka një deklarat për t'ja bërë Ronës. Iftojmë në skenë Bruno dhe Ronë. Si duket mas takimit të dytë dhe ngjarjeve që po zhvillohen, gjanat kanë reflektuar dhe kjo deklarata... Si e Ronë? Mirë, fa. Mirë, dëgjo, ajo që desha të thoja është që ne, unë jam ndjerë shumë mirë në dy takimet që kemi bërë bashkë, edhe më ke pëlqyer si vajzë, por ana ime mbrojtëse, si djalë do më thënë, intuita ime, po më thotë që duhet të bëjmë pak pauzë për arsye që të njofë edhe pak më shumë. Nuk e di si e mendonë këtë. Që e dënë që shumë? Po thjesht ato që e ke thënë dje, kërkon pak prekse për mu, se ti këto fjallë kur se ke thënë. Ti edhe kur kemi folë në brapa, ti thjesht vesh më ke thënë një vajzë e mirë, këshu këshu, nëse ke pas qatë mendim, pare se me thënë pram, më dufë me ma thënë edhe ditaf tjera. Okej, ti e vajzë shumë e mirë, unë të thënë prap, po unë kam dyshime në dajteje, edhe këto dyshimet që kam, dajteje, unë dua që ti shof me kohën edhe të reflektoj më mbrapa. Këto janë dyshimet, do me thënë që po më bëjnë, që të bëjmë pak pauzë edhe të shof mbrapa se qa do bëjmë. Edhe të amendoj mirë. Në të një përsen kur shot dyshim shënë takimin e parë, jënë takimin e dytë, kur me ndonë që dytë ka hecë mirë. Këto dyshime ka nartë në basë takimit dytë, Rona. Nuk ka nartë që në takimin e parë. Pra dyshime? Janë disa dyshime valon që unë nuk du t'i përmënd. Nuk do në t'i përmënd? Po, nuk du t'i përmënd. Po, kam dyshime ndaj Ronës, që për mua thjesht po më bëjnë loj me mua. Po, në që fse e maja vajza që bëjnë loj, nuk o që isha shluqat shumë nda t'i, se krejt e din tash edhe publiki, edhe këta që jenë këtu, që ona me njëherë kam shprej përqimin për ty. Shumë mirë e di. Në që fse bëjnë loj, në t'a thëmë sy. Ma thuan së. Po. Ashtë të bolloj në misjana, po? Se në nuk e bëj asë për famë, asë për jo, është të bolloj që më ka zjedh mu, do me thënë edhe të më ketë afer vetës mua, edhe të më shrydzoj mua, do me thënë, për takime, për shdoj gjë. Unë se besoj, do me thënë, që e ka pas një dashurit sinqert me mua, sepse ka ndollur shumë shpet, do me thënë, më shdojnë shumë shpet, edhe nuk e kam besu dhe kam dyshime, valëm. Këto dyshime mu kam bo. Dyshime të bazuara të informacionet e mija, që thash, jam disi si detektiv në takim, unë prandaj ta kam përmëndur që jam si detektiv, edhe kam marë pak tu, pak atje, pak në një vënd tjetër, edhe më kanë gjindur dyshimet. Dirësat këto dyshimet të fshien, ose të vërtetohen 100%, unë mendoj që të bëj pak pauzë me të. E tu e i këdor prej? Unë nuk është jam të e i shdor, Valon, po thjesht, ajo intuita ime më thot që duhet të bëjmë pak pushim dhe të amendoj mirë,
sepse unë nuk du të gaboj me ty, nuk du të lëndoj për sëri këtë vajzë, nuk du që ndihesh keq nesër pas nesër, por thjesht i mendojmë gjonat më mirë bashkë. Dhe ajo që ka ndodhur shumë shpejt, unë të gjonat e shpejta nuk besoj, prandaj po të them. Po i friksohesh vetë vetës? Jo, nuk i friksohem vetë vetës, Valon. Unë i friksohem vetëm lojës që po bën kjo me mua. Po mirë, dhe... ku e sheh që janë të bën lojë me ty? Ku e sheh? Por e din se gjitha dashnin ta kam shpreh reale. Reale? Po. Po ku e di unë që është reale kjo dashni? Në qoftë se... qoftë se ti thuash reale, pse duhet ta besoj unë që është reale? Ma thuaj këtë gjë. Me sjellje, tregoj, shumë thjesht. Me sjellje? Po. Ti e din shumë mirë që sillen e ty, kur shkune në bisedë ose jashtë. Gjithse cili mund sillet shumë mirë dash, po nesër pas nesër mund dali diçka tjetër, edhe mund të thush që pas kam qenë unë viktima në këtë mes, edhe unë nuk dut që t'jem viktima në këtë mes, as ty nuk dut bëj si viktim. Po që... Këtë rasti mu po më bën viktim, ose loj? Unë po bazohem diku, Ron, më kanë ardhur shumë mesazhe, më kanë ardhur shumë screenshota, më thetë ta shumë biseda. Smërnin ma, dhe, mesi dhe unë nuk po i nxjerr. Se njerëzit ku nuk mund me mbrin pikën, ku ka mbri unë sët, ata që ma kanë i noti, bënë kësi gjona, po në smirna me njerëz. Jam që kjo që jam. Jam të regu reale që shpejt ditës që kam hi këtu. Je shumë e mirë dhe... Që gjona nuk mirë na me thashe theme të njerëzve. Sënë më mirë me thashe theme të njerëzve, unë e me ty nuk isha mirë sot, edhe nuk... Ore, unë jam me një... Më nënë që asë nusë kam pas kritika kur të kam zgjedhër në ty? Një gjo pak, unë jam me një fjallë që thot kontrolo dhe beso. Amë kanë amë nusë disa kritika për ty dhe unë e nuk e më kanë asë i famën qa që fort, që unë e ty kur nuk të kam ullëposë, ose nuk kam thamë babi më ka thamë kështu, ose ashtë të kështu. Nuk kam deshtë në ty me tullë kur keqë. Mendove që ka që letë do mboje për vete mu? Jo. Vetëm duke më ditur, duke më sjellur mirë? Asnjëherë. Okej, ato që desha me të thonë, unë t'i thash deri diku, kam dyshime rënë, kjo është. Vazhdo me dyshimet të tua, s'kam që të thonë. Dyshimet e mija, unë dërsa të fshien dyshimet që kam, unë po mendoj të bëj pak pauzë. Kjo është gjitha. E lirë jam i lirë, për deri sa s'kena deklaru që kena diçka në mës vetë i lirë, për e mija, e lirë. Unë ka ishtë desha me të thonë. A dhonë. Okej, faleminderit. Lutem. Qka kuptum? E dhimshme, Valen. Oshtë e dhimshme. Oshtë e dhimshme për të dyja polve, po e dhimshme oshtë kur një djallë, kur e shef vetën që nuk ka kapacitet me mbajt një lidhje, ose me u përbol me atë qka ka gjithë mrena një vajze, me gjujtë në dyshime ose me gjujtë në moral. Kjo është, dhe më thonë, nën brez, ramje nën brez. Rona ishalla, kjo për ty ka mu bo përvoj. Edhe, për mu është edhe mshme, me ju kaltu drejten se nëse ka inkalu dy aftë bukra bashkë, s'pa ku duhet mi falimderu një një tjetrin për ditë të bukra, momente të bukra, orë të bukra, qështë do që tjetë, kujtime të bukra që i ka inkriju bashkë, unë nuk kam kapacitet matutje me vazhdu edhe po du pa us, po jo, unë e pëndona se kam dyshimet të cilat janë, se di. Qka nëse ka dyshime? Qka nëse ka dyshime për hatër të respektit se është nanë, se është femen, se është e dalëm për një situatë shumë të fështirë për hatër të gjitha asaj që ka kena një qëtu në qëtë studio, djali është gentleman, mashkulli është qadra femnës, mashkulli e vënë shpinën e vetë dhe thotë, okej, unë jam pisi, unë po dalë piqitu, unë jam pisi, s'ka problem, thuni që ka doni, e mbronë femnën. Mashkulli që është mashkull. Po nëse... Po nëse... Në sajtë kërë unë kam dyshime. E nuk muj unë me të... Dëgjam, Bruno, unë nuk muj me të mësu. Si mund t'ja japsh, nuk më takon me të mësu, unë e vetëm analizoj që ka pash. Ti mundesh e s'mundesh, a jam varët si e edukum, si e i zhvillum, si e i ndërtum, si karakter, si personalitet.
nuk muj më të mësu. Nëse ke nevoj për këshillën privat, na muj më flasin privat. Këtu në emision, edhe para 2 milion shqiptarve, me dalë dhe mi tha një vajzës, mas 2 jave që e ke njëftu, kam dyshime, vetëm për me nxerë veten, të arsytushëm, atër, së përdi që kam më thamë. Kja Antigona, të falinderoj për këtë opinion të ndin që dhe, por, unë du të mbroj veten time në fund ditës. Edhe vajzën pa dyshim që du të mbroj, por du të mbroj atere kur ajo e meriton të mbrojat. Nuk du të nxjerë keq tashi Ronën, unë thjesht du të mbroj veten time me këtë që po bëj. Në kuptum, Rona, a ka bos për dyshime? Ja, nësë thamë nuk kam kur gjë, kur e di që jam e pastor, së mirë në me thashe thime. E sigurt? 100%. Okay. Se cili mashkullik. Po prapë se prapë, apo të falenderoj Brunon se kemi kalu 2 javë ditë shumë mirë, dhe apo që më ndonë, okej, okay, thamë faliminderit për teja, asë nuk akuzoj për bëjë gjë. Shumë mirë kam kalu me ty. Edhe prapje, apo të për mu je djali maj mirë, maj respektushmi që e kam po dhejtash. Shumë faliminderit. Se cili mashkull shumë letë e ka kur ndahet me një femër, nish mos me gjithë arsye, vesh për thonë për dyshaj. Këtë gjë mundet me bo se cili. Doshit, du mja marrë mendimin? E së di, Rona është shumë pozitive. Fjallët kërë janë gova, ta është dhe mundë përfëndimtarë është pozitive. Edhe pëse në është mundosh me qitë poshtë me ullë, po është shumë e mirë edhe për djemë, po foli, se gjithmonë vajzat kërë kanë një eksperiencë, është shumë interesantë se janë shumë mas sjellshme. Po foli në atë pjesën për më ullë dikosh, po kur do njëri dikan me të vërtet për me pas për siguri, për jetën e vetë, gjithmonë është se Rona është shumë e ri me moshë, po e ka paka shumë një eksperiencë. Edhe sjellet e një vajzë me eksperiencë janë të ndryshme me një vajzë që s'ka dalë. Se mu kanë tjetra për shembull, që nëse s'ka pas një dashur më ardhës, se s'ka në martunë, se diçka tjetër, ishin ndryshe me Brunon, edhe pse Bruno mundu shumë poshtë me qitë, pa marë para që s'ka drejt me thonë këtu që unë kam dyshime. S'ka drejt? Po stres. Po, unë më njësa pak edhe me fjallë të ndëgonë se gjithmonë ka njerë kër janë, kër i shumë analizat, edhe s'kena pëse mi ndru, me thonë, të kundrë në antigonës unë, se antigonë të kundrë në temë, se është qaja situatë, është situatë e njëjtë, që s'muna me ndryshu situatën. Ska drejtë, absolutë, se ka nejtë bashkë, mirë, shumë e thjeshtë, kam frikë me vazhdu, mundu, se do të vinë gjona tjera, për shkakë se ti e ki një të kalun e tjetër, po frikësona. Kjo besek, më hartë këmë thonë që kjo është frikacak. Shqit që e ka një frikë, për nuk uzon shumë më shprej. Ma e mira është me thonë, kam frikë prej te, se më sundel dishka në e problema për dishka tjetër, se më mundu me qitë qikën poshtë prej... Kjo është, na e përmenëm gjithë mundë të në para publikët, por nërmanë se publikët për në shqeqëm. Një fjallë që është e përsëritur në disa herë prej Brunës dhe sonte në këtë takim përfundimtar e tha me plot... Ishte përfundimtar. Se di, në është asishte përfundimtar, më falë, Bruno, po ti e the, një vojë si mje pët letë, mje japë letë edhe kom dyshime. A the? Kjo dhe me thonë, e ke kryti bacotonen, edhe tash s'podin si mu largu, e pithu qikës po kom dyshime. Kjo do ishte mesajji për gjitha vajzat që në ndjeki nga ekrani, që më mirë mos ju jep një letë, se më të vështira të poqë, më mirë dalun keqë këtu, edhe pak të në vajzat që janë nga ekranit kuptojnë një mesajj, nuk e bane për këta. Nuk e di për këta. Unë nuk e di për të vitëm më vrau. Ti falë për vetës, ti nevoj me japë mesajë vajzave tjera, se ato ja japin mesajën vetës. Pak rëndësi ka. A bërë është akry temën se më ndërprejten? Se bërë dash t'i kur së për më rrimi kry? Po se po më nalin, të folë, po folin. Kry dash. E tha që shumë ledë me thonë, u dhonë. Së mund tha me më dashtë ka shherët, ka shpejt. Se besekit e mund që me pas një dashuri. Jo, nuk e bërë. Dë, do mund një qiftë, që do mund thamë dë qiftë. Një qiftë, nëse duhen, o ka më dashtë për ditë spor, o së mund me kryu një dashuri ma nga dalshme. Aja shqit që fillimisht ka pas përqim për ty edhe ka vazhdu me njëjtën mendim.
Dita parë mendoj që është një fiksime, nuk është dashuri me ditë parë. Pasion është, pasion. Është më shumë pasion dita parë, nuk është dashuri dita parë. Nuk është vetëm një dashuri fiksim. Këtë fikson. Pasion të vetë. Ishte një fjalë që tha ky që më pengoi shumë sinqerisht po gjeta. Edhe thashë komplet ironik, a mendon se më gënjeve më mashtrove led? Po? Ajo ishte pika një që nuk i thohet kur një femre. Do me thënë, se këmë ajo, më ndonë me mullë më poshtë, unë se ullë kërkan. Ti ishte në boja të karakterin të që nuk e ullë kërkan poshtë. E di pëse sepse nuk ju besohet asjoni. Dhe dy ma studios pra bashkë dhe ikë. Që gjë është e kohë tema diskutimit. Ti po më ndonë që mëra pa emisioni do dolin bashkë. Ok? Kur në? Se që e poshë situatën e këtyne dyve rona që tha dishka i nauti, dalën i nauti me kurse kinë qef një njëri, i nauti du të më konë ja i malë shumë, ja dishka, po edhe tjetra që tha nuk mirë në me thash e theme. Pse epizodin e kalune, thove përrejmin, kothmim, kanë thonë... Zove që kam thonë me gjinin! E pse përrejmin, thove, unë kanë nalë gjinja kështu... A bo vetëm të lasë një minutë pasaj! Unë e ku kam qenë prezent, direkt mësëm ka thanë. Po, direkt mësëm ka thanë. Po, direkt mësëm ka thanë. Po, direkt mësëm me thanë. Po, direkt mësëm ka thanë. Pse plus studio këtu, para këtë publikit e qite njëri keq. Nuk e qita keq, po që në lajku ka thanë fagje. Edhe unë thashë thanë, më nolin mund rruga të... Ja, Rona, Kothmi, ja kështu, apet lidhe, thashë, a më më interesu mua. A, por, vetëm ti, se ti, në fakt, je kjo personit që në fakt tash mu po më ofendon. Jo, s'po të ofendaj ti, je që njërës me thashë thanë. Se mos më morë ti nuk kishë interesu. Tashti, mos di këtyje. Kuro, tremi mja ba pytje, njo ti, se ti s'ke pasë ku parë lidhje. Ti e qaj e që njërës... Ora, ma jenë di prap keq... Po, ni, nërmar që ju një keq, po kësë të thë që ju një keq. Se je femë. Qëpse një keq, ora, më në prasur me falje. Se nesër të edhe për mu kështë ato. O, Samet. Samet, po, Samet, më së gotë. Lena, fulli me dhe na. Jo, jo. Më ka kërku fojnë. Prake pa unë, Samet. Sami e di ka të drejtë për analogjin. Po, ka të drejtë. Tjetra që tha, kurër këto tha, ja tha, kam pëlqim me këm pos janë në epizod, e zgjedhë korobin veç që i ja dha një kompliment. Tani Brunon, pak me i noti, vesh pak, pak me i noti, kishe, unë e ma e zoja, se këtu kandidatët tjera po bajt dishka. E, qështo, tashti, ja, qështo, ashtu, Bruno, kishe një farë përqimi, kështu, kështu, tashti s'po ditë qështë më tërhek, e ka po sa me shvizu, dhe që ka që, po fri edhe kina. A me të qështu, është qështë më thuti, apo? Qështë, qështu, po shumë, si pas me e shumë e vërtet. Shumë i sigur që, ja. Më dokë që dashti me fulqin. Jo për Sametit, po du mi thonë Për mu së më nesh më folë. Kur folëa për ty, pëse së dërvinë? S'ki folë për mu? Jo, ma herët kur folëa. Qa folë për mu? Folë mirë. Qa të bajsh? Po, qaja? Unë jam qaj përsa në qëfë se e fëndojnë e prapë në dona, edhe nuk kam në fëndim. Ti është e kompjut mënyrën marale, dhe prapi kërkej rëndë, kërkoj folë në qëfë se e ndikën që me fjallë të të mirë. Njera, kërkoj kritika e talifë. Të marrën një ajuj. Leje, kja shka është? Mu është në regullë, është Sameti që dësfëtan, shti qa me thonë, është në regullë dhe drejtë e tina. Pe me është këtë në regullë, kërku folë është okej. Se po ta, për ty, për ta, po për ty e po ta. Shumë e meqër, te Tu s'vir në me thashe, thame, a, qëto, kurse epizodin e kalume që i bone një. Na, në parë. Shaja. E po, tjetra që shto? Në dëgjoni. Që shtash? Unë e kuptoj... Në misjer, se di për shaka orda në ashtat që jo modele, pak mi rritë numre, e kumë e ditë, vëqë se shetë që ka dishka pëlqem të dikosh, a dishka. Po tu ka ardhë veç për modele, nuk ka ardhë për veç. Pak për fond. Për qa ka ardhë dhe sa me? Ona, jo, ju morëm për me më një fur, po të shka me bo. A, po dhe kjo kartë më një fëmë e djemë që shka me bo. Po, se me fur kesh, një dit epizodën e kalune, i thash, takimin e ke pos kesh, a, po, kur nuk zgejdhin takim? Ta shti, më të maru që, s'moj, më të moj të kra, nuk moj. Nëse kish ardhë për modele, kish sfilata këtu nuk ka me bo, kështu që o veni atje. Qysh, edhe te ke lune për cereola, kësi, ja o, pak... Po s'jo mardhë në këtu për me kalzuhet në që jem një modele. Jo, jo, aj, kush nuk kalzën, ta shti. Po, këtu sfilata nuk banë, bre sa me. Ku mojë këtu, më më pojnë, aj, kush më më në film, sënë thamë, pëso direkt. Veç edhe pak t'ka met me hup diqka shumë mave. Me hup? Qka me hup? E dijone, veç edhe qka që t'ka met, kështu që pa hup që t'na lodhe. Nuk e di shka u ka inë për ty, unë s'pe kuptej. Sune kuptova inë në kuqë eqë. Mire, kuptum. Jo, Antigonë sa kuptove inë në se di e jo tjertë. A për nëllesh tash? Po, nëlla, o nëlla. A për nëllesh? Po. Okej, jemi të folë për Brunën edhe për... A dhe unë folë a për këta dë. Për Ronën, si do mos. O, Samet, nëllo, bre, vlo, mo. O kry. Ku. Ju ku gjohë dënimin. Aha, është kështë. Jo, jo, jo. Po, po. Ja, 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 dënimin. Ari që? Ja, ja, dënjeme ki tash.
Atë janë TikTok të kanë shtit dënimi për i flok, tash dënimi ki që fole, me kalëzu që i ki flok të prejtë. Gota është mirë. Për zonë. Une shumë për më pëlqen që për mbroni Ronën, edhe duhet me mbrojt Ronën, po duhet me unisë edhe për asaj që djali, po, është i pasigurt, nuk ka ditë shumë sene për para, po djalit i kanë ardhë, kur më thamë e bo deklaratën, i kanë ardhë, SMS-a, mesajë, screenshot-a, të cilat, mu nuk e mbojnë për shtypje, sepse gjithë kush mundet me qu, po derisa i kanë ardhë, asin loj screenshot-a, djali duhet, ashtu që shta, nuk do është i me dalë me thonë, si dikush që delë thotë, ej, se po e runë që i kënë është gentleman me një performe. Unë të pak të një thëmë ato që ka ndodhë. Qikash? Valon. Urna grek? Po, që kjo, më në zdi që ka të keshë, Valon. A i në me emision rilë. Po. Unë të qita ato që ka, dje veta a ki thonë tha ju, sot bili faktët. Kja akuzë ndaj meje, kështë onë e pëshpifi, sot i pruna faktët, dhe kur që kërkojna, që a ke kjo? Nëjse. E qështë duna me bo? Valon. Qështë duna me bo, kur kalzan? Qështë duna me bo? Regullë, nuk thash grek, i thash dikush, edhe kini bo pëllat. Dikush është për mu. E sot të kje kjo. Me pas do është grek me folë për ty, ta di e emnin kësha thonë si kur greki, po thash si dikush, se shpesh kini bo ashtë. Oke. Shpesh kini bo. Për që ata pjo thom, leni këto. Jo, në jo, vëlloj. Që nuk mund me mëri pikën ku ka marrë dhune, normal që ta ka një nati. Që, qka? Ku kja ardhur? Po që të pikë që unë e jam marrë, një femën se qëfar të kalu me kam pasë, edhe qëfar mërzia, e një femën nuk punët, me ardhë nuk kanë qenë e fort. O Rona, e fort jemi gjithë. Rona, pritë e kemi i të kalume. Qa? Pritë e kemi i të kalume. Kena të kalune të ashtesh. Por ma që ke, po pësës më marrë një pra. Po jo, nga bime kene këta viktimizimin të ashtesh. Qëta kush të njeri ka në i të kalume të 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 një ata screenshota, që ata li, foto, që ata mesaje e qka do që t'jenë. Qështë i ka në ardhë Brunos? Ka në ardhë dhe kësaj. Munden mi ardhë të ndjemve. Po. Edhe për që ti momenti, kalzoni djem, apë do një rrinë rronën këtë studio. Si. Ata përzojmë. Se atëherë, po i bjenë që deklasim total është kjo. Nuk jemë për me për zonë Antigona dhe do shta... A, po këptoni, une me qitë logik të punës nuk muj me... Jo mërë pëse me për zonë dhe në falë do shta me... Shumë me të drejtë e ka Antigona, sepse në momentin që menut për screenshot ajo tre me një herë, edhe gjatë emisionit këtu thonë që... Ha, po... Po, Valon... Une për kuptoj që dhe Angelo po heqë dorë që luftoj ke me Brunën për Ronën. Nuk heqë dorë nga jo, se kam pësëm, po më vjenë kur viktimizohen, unë rej viktimizimin. Që po e bënë jo, po ka mardhur këtu, jo, për këtu, ka mardhur dhe këtu. Vetëm pak. Nuk është viktimizim. Unë nuk e di pri cilit moment vajza është të folë më të madhen, është të folë. Unë se di qëka ju duket viktimizim. Cila pjesë është viktimizimi? U kam arritur, unë sa kam arritur, unë deri jo, tu, kjo sa ka arrit me dalë pe një familje abuzive. Një sekund, lutem, të lutem, një sekund që ja kam thënë dhe kësaj për të... 21 vjetë. Edhe jo, është të pambarun, është në emision televiziv. Po? A din sa vajzat, sa femna është abuzuar në shtëpi vetë? Shumë gjithë. Shumë gjithë. Prej kujt? Shumë gjithë. Vetëm pak si theki. Prej familjes. Krejt kemi këtu, them, edhe unë krejt, s'ka ndë një njëri, dhe me thënë që janë, edhe unë e pavarur jam. Jo, nuk desha ti thoja këtë gjë, po desha ti thosha që mos e përdorë më këtu, se janë, është, e ka përdorë dhe diçka tjetër, që ka thënë, jo. Burri, familja, më ka rraure këto, ndë s'ke nevoj pëse me i thënë, jo, nuk ka thënë, jo, më shpif, mos shpif, mos shpif, s'ka thonë ju mre, edhe t'lut nga ma kujdes, po, mos shpifni, kjo ka thënë, mos shtoni pjohë, njerëzit, kjo o të thënë, një anë e Angelo, kjo është të thonë. Ko drejtë me të thonë biografinë e vetë, pëse për shfar ashtu e s'ko drejtë me të thonë. A disa shumë ti të mullë poshtë, a më bëndën që mund nesër fëmija jem rritët, edhe më ndën që onë e qitë vjale kam tonë që e the ti. A më ndën që onë e kam e pas probleme, e mas dëvite me fëmi temë, këto vjale që e the ti. A le gjikon pak, vetë që e bo, vetë dush me mendu se qka e të qitë prej goje. Jo. Këtë nga. Po jo, po nuk mëni mirë shu fjallin dhe mas të me kërku falje.
Matni veten ku të fal ne. Matni veten ku të fal ne, shoni fjalën tu ti ke. Unë nuk e çes poshtë, as prindin e fëmisë sem, as kërkon. Se më ndëjt mire në fëmisë sem. Se nesër mas nesër kom rritë dhe kam i po qëtë emisione që unë e sëtë jam këtu. Okay. E po pse që... Siguro që shikoj njërë vetën tënde, ngri vetën tënde, mos e vetëm pash. Gabimi është që ju veju kona vetë me pas screenshot asenë me abozu. Ketë veju kona për me pas si dokument mas të për. A është montaj, a së është montaj, a ka thonë dikosh rënë, a se ka thonë, a një një tjetëri tja kryoni, për që ata neve nuk nabojnë për shtypja të gjana. A ma heqë bës nabojnë për shtypja? Edhe këtë gjami logiku, ju lutem, nuk tha kjo, unë e jam diko ku jam. Tha njerëzit të cilë i qojnë Brunos screenshota, edhe i qojnë Brunos tëre ditë që janë të kriju një lidhje. Ata njerëzit janë dasha keqë për mu, se nuk munden me mërrit ku ka mërrit une. Këtë gjo e ka thonë edhe Valam Mala në emisionin që ka qenë Musafir. Nuk tha diqka, as nuk e boni vetin viktim. Ka të razjet karierë, kjes... E qka dhe më thonë për gja... Samet, ku t'ja fut, valoj, se zef staro kesh. Mu për mvje kesh për Brunos, për dhe mon kjo për fjallë t'hallë këtë senet, për jabon si Nasradin Hoxha. Ven që mi hy magarin shpin, kjo për qëtë shpin magarin. Edhe për fjallë t'hallë këtë më thonë ti për bon magarin, apo? Ven që me t'boj ti magarin. Amo, Remo, na përmen magarin, ja, ja, ku ti kulturum, ti përmen magarin, ti koti, tol, se, ja, se po tol, del se fletë mirë këshu e po na bon se përmen magarin ti. Nuk, apo kupton që po du më thonë? Mos e përmen ma atë magar. Ti si e ka kupton që ka e më të thonë në apsurës? Një sekund, e ti e kuptojnë që është magarin. Ti po merët ma shumë me fjallë të halkut se me këto. Oki, fjallët e hakut, vla, unë i analizoj edhe i besoj si pas mënyrës time, vla. Dhe në ato momente që unë kam dyshime, vla, unë ja thema sajt që kam dyshime, dyshime edhe nuk du të ri, nuk du të ri, t'ja mbajt në qefta dyshimet e mija, t'vazhdoj përdoj, bëj 3 takime, 4 takime me atë, më fund farë kështë e majdë shnet. Ti... është djallë i pasigurt, shumë mirë, e kem kuptu, e ka pranu. është djallë që është frigacak, shumë mirë, e ka pranu, e kem kuptu. Po dhe është djallë që tjertë nuk e këshin bo, se tjertë ishë ndalë, që e shako mun? Nuk e tha, leni me qikaqë. Janë thashe theme, s'janë thashe theme, nuk e shfrytëzoj. Rastin në thonë, aaa. Valon, kjo e ceku vetë me screenshot që tha dhe më thonë, më kanë diku atë të one, kjo vetë kalëzaj, nësë janë gjithë, më realitetin me folë, pa kesh kuptime. Kanë diku, po zdo është i kërkon me qitë poshtë. Jo, ja, në regullë, më thonë, kjo vetë e tha, të është problemi. Qysh për dhute? Kjo tha për fjallë të holë, këtë më thonë, ka ritmo... Po dhe po që edhe ty kur thanë, kem që je i martu në asi, a e ndikoj të ty. Po bo, normal, po tani ala dhe fjallëve, thallë këtë edhe u bon të anë. Me pas diku kështë thonë e ezë bërë se e në palavra, po u mënove me gjithë pasaportën, më kalzu që ku jëmë legu jëmë. Po alanën e ta kalzova me dëshmi. Po, dhe po, a pishesh ka është, sepse ta ka ni, mësë me ta pas nisë, ishë mënu me ma dokumentu. A e du me kënë korrekt, normal. Bum. Jo, vetë korrekt, që apo dhe më korrekt. Takimet. Po, po, ko, tiku, po, kru se le në burë. Pa do me lënë kërka nga të vete, së me. Hiq mo. Dhe që dishka deshta mi thonë se ti ta Angelos abamen që nesër të mi e me shëshë e kësho. Kur të vishë i të, du të me bo men gjithë sen. Se të shojnë 2 milion a 3 milion qiptarë. Para se me hiq që to, edhe. Po, po, vështi kur ti ne bën man ti me mbrojt veten. E jo tjetë me afucit mesin ato. Jo, jo, a mo që tha, abamen që të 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 Unë e thash. Kjo nuk tha mu mëse po mëse rreni. Mëse thuni një fjallë që ku të anin me kujtu që. Unë edhe unë e thash. Shka tha? Dut mi bo men që ku të fëllë që tu, dut mu matë. Sa me nga të vi që atu dhe të regoj se që a kam tha nëse së më ke kuptu. Mu nuk u mi të rësa he që kalu me ju. Se ka pra te me nësë me. Po, a më thash. Kur si të rësa të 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 A ki ditë që... Po, që e mërë një vesh që dë? Pse Samet i kërkove fali sot e lemes? A ki bo men kure ke folat fjall? Gjim kom... Jo. Si të arshon të pak kryt, një takim 2 minut që të ju i merë apet me sulmu qika. Por e sa nuk vendova qika, ti prap nuk nëllësh. Së. Okej. Kri. Urdhëra. Takim. Mërgimin.
Mërgjem? E pranoj, Valon. E pranon. Tina? Ha? Kom thonë edhe jërën e kalum se qëtë javë nësë me mojtë, akim. Javën e kalu në smajte, që t'javë smajte. 3 sekunda, se t'ha jam një del për jashtë. Ani qëtë. Që okej. Angelën. Hatë më sajtë në vakët e shë. Jo. Jo. Shpes gjedhen tjetër. Samedin. Po. Po. Eltonin. Po. Brunon. Po e pranoj takimin. E pranon. Nuk dua pauzë, kam nevojë më çetsu. Ki nevojë për pauzë? Po. Nuk dua këtë javë takim. Tina? Nëse bën pauzë këtë javë. Nëse s'bën? S'po di kanë me zgjedh se i zgjedhën krejt. S'po di kanë me zgjedh, interesant. Zdi shkon puna jote. Pa edhe onë e tash e pata di kanë me më po e mërën që me bo. Qysh, dhe me hanë kur zdin, asë. Po foli, ma mirë, se të vishë pak. Një zëtë, prejtë jërë, vishë një moment. Am të regonë konë të mërën. Konë e patën plan, me zgjedhë. Dhe pse? Me të kalëzu drejtë, në menë e këm pas me zgjedhë Sametin, se ma mirë. Prejtë! Vesh pak të foli. Ma mirë me zgjedhë Sametin, se do qësi që po të rathojnë, po. Po, adone e prënej takimin një. E që po të gjuë është ashtë dy takime. Jo, jo. E ku po dalë dy takime. Se, veç pa ka të fulit, veç një shka. Ka shke person Tina, s'ka takim, me Samedin ka takim Tina, natën e mirë.